Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në News 4. Kemi ndosur të flasim sot për një temë të veçantë, po një temë e cila është e të gjithëve. Do të flasim sot për lumturinë. Është e të gjithëve në mënyra nga më të ndryshme, ka nga ata që kanë gjetur, ka nga ata që kërkojnë, ka nga ata që presin që ajo të vi. Po sigurisht të gjithë kanë një koncept të tyre për lumturinë, se çfarë është ajo dhe se si mund të mbërrihet tek ajo, pavarësisht pastaj mundësive për të mbërritur ose jo. A është ajo një destinacion, apo është një proces, apo gjitha këtë do mundohemi t'i kuptojmë sot, po kemi marrë shkas tek një raport që nxjerr çdo vit, rrjeti për zgjidhje dhe zhvillim të qëndrueshëm pranë OKB-s, ka publikuar një raport botëror për lumturinë, i cili analizon disa faktorë. Pra raporti bazohet në disa faktorë, që është mbështetja sociale, prodhimi i brendshëm bruto, për frymëliria, për zgjedhje etike, perceptimi për korrupsionin, bujarinë, pra elementet kryesorë që përbëjnë jetën e njerëzit. Me pak fjalë, jo këto fjalë të mëdha të raportit, sa para ke në xhep, sa i lumtur je me qeverinë, apo sa komod je me qeverisjen në përgjithësi, në shtetin ku jeton, pra sa korrupsion ka, sa të lehta dhe sa komode ke përditshmërinë në zyra, në atje ku ti merr shërbime, si është jeta sociale, si janë miqtë tu, cilat janë marrëdhëniet me miqtë tu. Pak a shumë thën në mënyrë më të vulgarizuar, kjo është ajo, këto janë elementet ku bazohet raporti. Në raportin fjalë për të 7-in vit radhazi, Finlanda renditet si vendi i parë me lumtur në botë. Shqipëria renditet në vendin e 87 sa i përket lumturisë në 147 vende që janë matur, pra që përbëjnë të gjithë raportin. Do diskutojmë gjithë raportet, do shkojmë më shumë se sa kaq, do kuptojmë pse jemi të 87, pse Kosova është më lart se ne, pse atje janë më të lumtur se ne. Duke folur për rajonin, e më pas do flasim për lumturinë sipas nesh. Kur them sipas nesh, sipas panelit të ftuarve që kam në studio, të cilët i prezantoj më njëherë. Me mua është Pastora Kilpano, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët, Ida Petro, shkrimtare, mirëmbrëma. Kënaqësi. Kënaqësi. Ergus Mërtiri, sociolog, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët, Klementin Mile, pedagog, filozof, mirëmbrëma. Faleminderit për ftesën. Mirë se erdhët. Kemë dy lidhje Skype, Albatros Serixhaj, shkrimtar, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit Robert Aliaj, artist i njohur, mik i emisionit gjithashtu. Mirëmbrëma. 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 Faleminderit që jeni gjithë me mua. Okej, e fillojmë me një material të parë që flet kryesisht për gjetjet e raportit, dhe më pas sigurisht do abstrahojmë, do flasim për lumturinë sot. Raporti Global i Lumturisë 2024 i financuar dhe mbështetur nga Organizata e Kombeve të Bashkuara e rendit Shqipërinë në vendin e 87 mes 143 vendeve në total të marra në analizë. Nëse vitin e kaluar Shqipëria renditej e parafundit në rajon, këtë vit jemi të fundit. Individëve u bën pyetje të tilla si nëse do të ishit në telashe, a keni të afërm apo miq se ku mund të mbështeteni që t'ju ndihmojnë kur keni nevojë, apo a jeni të kënaqur apo të pakënaqur me lirinë për të zgjedhur atë që doni të bëni në jetë. Një tjetër pyetje është, a keni dhuruar para për bamirësi muajt e fundit? Perceptimet për korrupsionin merren po nga sondazhi për dy pyetje: a është korrupsioni i përhapur në qeveri apo jo, dhe a është korrupsioni i përhapur tek bizneset? Këto pyetje kombinohen me tregues të tjerë si të ardhurat për frymë sipas fuqisë blerëse të publikuara nga Banka Botërore dhe të dhënat e Organizatës Botërore të Shëndetësisë lidhur me pritshmërinë për një jetë të shëndetshme në lindje. Sipas të dhënave të raportit, vendi më i lumtur në rajon është Kosova, duke u renditur në vendin e 29 në botë dhe krahasuar me vitin e kaluar është përmirësuar në pozicion. Kosova ruan pozicionin më të mirë në këtë indeks, krahasuar edhe me disa vende të Bashkimit Evropian, si Malta apo Letonia. Vendi i dytë në rajon i renditur pas Kosovës është Serbia, që pozicionohet në vendin e 37. Vjen në renditje Bosnia-Hercegovina në vend 65 dhe pasohet nga Mali i Zi në vend 76 dhe Maqedonia e Veriut në vendin e 84. Por si renditet Shqipëria sipas grupmoshave? Për sa i përket grupmoshës 9-30 vjeç, Shqipëria pozicionohet në vendin e 66, ndërkohë që në rajon të rinjt më të lumtur janë në Serbi. Në nivel global, ndërkohë vendin e parë vjen ta mbaj Finlanda edhe për këtë edicion. Danimarka konfirmon vendin e dytë si shteti më i lumtur në botë, ndërkohë që në vend të tretë gjejmë Islandën. Nga kjo renditje shohim se tre vendet e para janë të pandryshuara. Afganistani ndërkohë është vendi më i palumtur në botë. Atëherë shohim fundin e Shqipërisë në renditjen e raportit global të lumturisë për 2023-in. Të lutem me gjithë renditjen, jemi në vendin e 87, pas Hong Kongut, Algjerisë, Maqedonisë Veriut,
Ndërkohë që lëm pas vende si Tadjikistani, Kongo, Mozambiku, Gjeorgjia, Iraku e të tjerë. Pra të 87 nga 143 vende. Shohim tani edhe si raportohemi në renditjen e 6 vendeve të rajonit. Interesante është që Kosova është e para në rajon se përket lumturisë qytetarëve, Serbia e dyta, në vend të tretë Bosnia Hercegovina, në vend të katërt Mali i Zi, në të pestin Maqedonia e Veriut dhe në të fundit është Shqipëria. Jemi mësuar në fakt me vendet e fundit përgjithësi. Pra shqiptarët janë ndër më të palumturit në Europë dhe më të palumturit në rajon. Pse ndodh kjo? Nga do të filloj? Kush do të filloj? Pastor, pa tjera, pa dyshim, me kënaqësi më të madhe. Në fakt, flasësh për lumturinë është një nga temat më komplekse, temat më të diskutuara pasi lumturia ka qenë dhe vjen të mbetet një nga ëndrat më të mëdha, mbase ëndra më e madhe e njeriu. Që nga antiqiteti lasht, filozofë si Aristoteli, Platoni, filozofë të tjerë, stoikët, filozofë të tjerë më këtej e trajtuan çështjen e madhe të lumturisë një nga çështjet thelbësore në dialektikën e tyre të mendimit, filozofinë e tyre. Thjesht për të bërë një kalim shumë të shkurtër, shumë thjesht, nëse Platoni shikonte të pamundur lumturinë pa mirëqenien e familjes, pra duhet të kesh një familje të lumtur që ti vetë si qenie të jesh i lumtur. Mirëqenia e familjes, ekonomia e familjes, kohezioni brenda në familje janë element shumë të rëndësishëm për të përjetuar lumturinë, thoshte Platoni. Ndërsa Aristoteli, si nxënës i tij, shikonte të lidhur lumturinë me qytetin. Pra është e pamundur që njeriu të jetë i lumtur pa një qytet ku punët në qytet shkojnë mirë. Nëse në qytet shkojnë punët keq, pra në dimensionin politik, ekonomik etj. Atëherë është vështirë për njeriu të gjejë lumturinë. Mbrim pastaj më tek Augustini i Madh, i cili thotë që pa Zotin është e pamundur që njeriu të jetë i lumtur. Është në fakt për mua dhimbje e madhe të shikoj se si në vitin 2023 ne kemi dy shkallë rënje nga viti 2022. Në 2022-shën Shqipëria ishte në vendin e 85. Vijojmë tani në zbritje, në lumturi. Gjithmonë më të palumtur. Gjithmonë më të palumtur. Natyrisht që kjo palumturi lidhet me pafuqinë tonë për të bërë shtet, me pafuqinë tonë për të përmbushur premtimet për ta bërë qytetin një qytet ku njerëzit e tij, banorët e tij janë banorë të lumtur. Për të asistuar familjen me politika pro familjes. Politika që mbështesin familjen, që bëjnë jetën e çifteve të reja një jetë ku ata do dëshironin që të jepte produkt, jepte fryt këtu, në këtë vend. Kjo është arsye pse shumica nga e bashkombasve tan largohen ende, vijnë të largohen nga Shqipëria. Njerëzit e lumtur nuk do të largoheshin. Do të qëndronin në këtë vend. Por fatkeqësisht na rezulton që edhe ata që jetojnë në Shqipëri nga të dhënat e barometrit apo këtyre raporteve kërkimore që ju paraqitni janë të dhëna të cilat na paraqesin me këtë dramë që ne vijojmë ta përjetojmë veçanërisht në 10 vitet e fundit. Pra qyteti në mënyrë simbolike është çështja, pra familja, qyteti, njeriu në thelb, shpresa, është e vështirë që të jesh i lumtur nëse nuk e ke mungesa e shtetit, pra, ju thatë mungesa e shtetit. Mungesa e shtetit, po, mungesa e shtetit, mungesa e qytetit, mungesa e një sër komponentësh që e bëjnë familjen dhe jo që e çbëjnë familjen. Petro, pse jemi ndër më të palumturit në Europë, duke pasur sigurisht parasysh elementet ku bazohet raporti, por edhe dijes, njohjes që kemi. Sigurisht, lumturia lidhet edhe me pjesën tonë personale, si e konceptojmë ne lumturinë, sa e gëzojmë të gjitha ato gjëra që kemi, a jemi ne shqiptarët në gjendje që edhe ato gjëra që kemi dhe ato gjëra të mira të cilat na rrethojnë, ne në njëri paragjykojmë. Do me thënë, kemi një loj prirjeje drejt negativitetit dhe e vëre që është një çike përgjishme. Kur jemi jashtë, qoftë me pushime ose në ndonjë vend tjetër, ti në vendet e Europës, ti shikon njerëz ose çifte të cilat kanë një pamje shumë të qetë, pra flasim edhe për atë gjën e dukshme, kanë një pamje të qetë, duke njerëz lumtur, çiftet, mënyra si komunikojnë me fëmijët, si komunikojnë me njëri tjetrin, sepse edhe unë jam atë që baza është dashuria. Do me thënë që atje për një familje pa lumtur nuk i bën as fëmijët lumtur dhe nuk është as një shoqërie lumtur. Por
qa i mungon kësaj familjes tonë që tjetë e lumtur? Normal, pasa janë dhe gjitha ato shkaqet që u përmëndën këtu, dhe që unë do të thoja që politikat sociale këne janë politikat më të lëna pasdore. Pra në shojmë zhvillime shumë të mëdhaja dhe të shpejta, sidomos në vitet e fundit, dhe që në fundit edhe ato rrugët e reja që bëhen, edhe ato qytetet bregdetare dhe çdo vend bregdetar që është duke u zbukuruar, ne jo se nuk na kënaq, por kur vjen puna për shëndetin mendor, mendoj, sepse është kryesorja, shëndeti mendor do thoja është baza e lumturisë së një personi apo dhe një shoqërie. Dhe nuk shoh që bëhet, jo vetëm që nuk bëhet aq sa duhet, por unë mendoj se pothuajse nuk bëhet fare. Politikat nuk shërbejnë fare në këtë drejtim. Pra, ka të vërteta po thoni në elementet që mungojnë, por jemi pak edhe negativist vetë, kështu se kështu jemi, kemi po, kemi edhe një prirje që a thua sigur as kërkush nuk na ka mësuar neve, as familja mbase na vjen dhe nga koha e monizmit, as familja nuk na ka mësuar mbase edhe shkolla që të gëzojmë edhe gjërat që janë të mira, dhe të mos shofim vetëm negativen, apo mos shofim vetëm, sepse në njerë dhe brerja e gjelozis për, nga gjelozia, për se tjetër di esën dhe mua nuk më esën, edhe këto janë shenja, të cilat lidhen me atë unin ton, që ne nuk dim gëzojme. Pra, e kemi dhe pak biologjike, do të toja, na vjen edhe nga një sistem i cunguar, dhe që akoma jemi duke e transmituar, do me të një brez më i vjetën, po e transmiton edhe këtë rinë, po e transmitojmë edhe të fëmijë. Mërtiri, lumturia është aty, varë se si vendos të jetosh në i farë mjërë, po mundojmë të aperifirazojë, zonjën Petro, pavarësisht konteksti, sigurisht gjëra që mungojnë, po dim të qasemi? Është edhe këtu një problem? Shiko, të dish të qasesh do thotë, tash se ndoshta dalim nga tema e kësaj e sondazhit. Po, herë pas herë do dalim, ka pak filozofi aty, ka pak abstragim patjetër. Do thonë që dish të qasesh do thotë dish të jetosh. Do thonë unë përgjithsisht shoh që njerëzit kanë vështirë të artin e tjetuarit, do thonë të mësojnë të jetojnë. Pastori përmendi disa filozofë nga Greqia e lashtë, po mua më vjen mendje Epikuri, domethënë epikurianët që janë marrë më ekskluzivisht themi drejt për drejt sepse ata në idenë e tyre thonin që qëllimi i jetës është pikërisht kënaqësia dhe lumturia, domethënë ata quhen eudaimonia që thonin grekët. Domethënë të jesh i kënaqur dhe i përmbushur. Dhe Epikuri, i cili mund ta marrim si etalon i jetës hedoniste, pra jetës që ka për qëllim të realizojë dhe përmbush kënaqësinë. Nga nga tjetër, ka një ekuilibër shumë interesant pra të mbajtjes të frenimit të dëshirave. Epikuri thoshte që të jesh i lumtur, duhet sigurisht që të përmbushësh dëshirat, por që ti përmbushësh të dëshira, pra që të arrish të lumturi, duhet që nga nga tjetër ti frenosh një sër dëshirash. Pra të ruash ekuilibrin midis dëshirave dhe të dish të përzjellësh dëshirat e dhura, sepse disa nga dëshirat ne mund ta çojmë në vetë shkatrim. E para ose disa dëshira të tjera mund të jenë kontradiktore me njëra tjetrën dhe na krijojnë palumturi. Pra do të thonë, ai sugjeron jetën e përmbajtur dhe një farë mënyre një lloj diete në mënyrën e të jetuarit. Jetosh me dietë për sa i përket rendjes pas dëshirave. Pra ti të dish të abstenosh nga shumë prej kënaqësive cilat ti kërkon, sepse për ndryshe, kënaqësit janë të pafund dhe ti nuk e realizon dot, dhe kjo do të prodhoj palumturi. Në këtë mes unë shoh që në Shqipëri ne kemi ambicie shumë të mëdha shpeshherë, por punë shumë të vogla. Unë shoh ka pas sondazhe të tjera, të cilat kanë treguar që sidomos rinia duan që të jetojnë në luks, të jetojnë si në klipet e Noizit, por në fakt mundësim për ta bërë këtë janë shumë të pakta dhe rrugët të cilat shumë herë të rinj kërkojnë të ndjekin këto janë rrugë jo të drejta, jo të virtytshme, jo të pranueshme edhe nga aspekti ligjor, sepse kjo bën që shumë prej të rinjve sot i keq që ikin dhe kërkojnë lumturinë duke ndërtuar shtëpi bari nëpër Angli apo duke mbjell hashash apo duke u hyrë në rrugën e krimit të organizuar. Domethënë, e cila nga ana tjetër prodhon pasiguri, prodhon 1001 probleme, të cilat pastaj i bën prapë të jenë palumtur. Unë shoh shpeshherë edhe të vështira të tamasësh lumturinë, sepse është diçka shumë intime, shumë subjektive, shumë e vështirë që ti. Këtu na ndihmon raporti, për shembull, po mundojmë ta bëj pak konkrete. Pra, ne thamë treguesin në cilën bazohet indeksi janë të ardhurat për frymë, për çmëria, për një jetë të shëndetshme, mbështetja nga miqtë dhe të afërmit, të dhënat për bamirësi, liria për të bërë zgjedhjet tua personale në jetë, nivelet e perceptuara të korrupsionit.
Pra Shqipëria të gjitha këto i ka më keq se vendet e Europës dhe të rajonit. Okej, për korrupsionin apo të ardhurat për frymë, dim që jemi të varfër. Po për mbështetjen për shembull nga miqtë dhe të afërmit apo bamirësin, pse i kemi më të vogla se të tjerët? Pse i renditemi më keq? Kjo mendoj unë është ka të bëjë me element kulturor dhe historik tona, domethënë unë shoh një mungesë thellë solidariteti social në Shqipëri, domethënë dhe kjo mua më duket që na ka pra ne jetojmë një shoqëri të atomizuar, domethënë për ta thjeshtuar pra një shoqëri ku njerëzit janë ndarë për njëri tjetrin, njerëzit janë vetmuar në jetën e tyre dhe e shohin njëri tjetrin si kërcënim. Kjo na vjen nga komunizmi, domethënë ne jemi mësuar, pra e kemi jetuar 50 vjet në një sistem ku jemi mësuar të jetojmë me terrorin e tjetrit i cili mund të jetë një shiks apo një spion i cili na denoncon ne tek autoritetet, na kërcënon me burg. Nga ana tjetër shoqëritë të cilat kanë materien, aspektin material në si gjithë më të rëndësishme të vetën, janë të destinuar të prodhojnë mungesë solidariteti social. Sepse nëse ti ke përmbushjen e aspektit material, financiar, apo pra ti e përkufizon vetën tënde vetëm tek fizike, tek materiale, sigurisht që ti do humbësh shumë prej vlerave të cilat e bën njeriu të jetë i afërt apo i vëllazëruar me tjetrin, pra të jetë kontribues tek tjetri. Dhe unë besoj që kjo është një prej dhe nëse shohim shumë prej këtyre që merrem me bamirësi nga kontaktet që kam tregojnë që ndodh shpesh që një vëlla ka një vil, a kupton, vil, domethënë në dy kartë siç janë nëpër fshatra përgjithsisht, ndërkohë që vllai tjetër jeton kasolle, domethënë. Pra, unë nuk mendoj që është varfëria problemi themelor këtu në këtë mes. Varfëria më e madhe këtu është mungesa e njerëzillëkut që njerëzit kanë njëri tjetrin, sepse përndryshe nuk mund ta lënë njëri tjetrin në mirim, pra në këtë lloj disniveli të tillë. Dhe kjo mendoj unë është shumë e rëndësishme sepse në thelb ajo që na dhe sondazhi ka këtë element, jeta komunitare është një element shumë i rëndësishëm që na përmbush, sepse ne jemi qenie sociale. Ne nuk mund të jetojmë dot sado pasuri të kemi, të vetmuar ne nuk përmbushemi dot, ne përmbushemi në shoqërinë, marrëdhënie me njëri tjetrin. Dhe kjo mendoj unë është shpesh, për shembull, kam pasur shpesh herë në reportazhe, kam parë në vende shumë të varfra, ka lumturi shpesh herë më të madhe ndoshta se edhe në vende të pasura. Sepse unë do dyshoja shumë tek kjo se varfëria dhe unë besoj realisht duken që janë dy gjëra që shkojnë bashkë, po. Jo, unë besoj realisht. Plus i ka dhe një gjë tjetër që duhet të them për ta përmbyllur. Më duket një mit ky, nuk e di pastaj si ndoshta ashtu shumë. Unë mendoj që njeriu nuk është dhaq i lumtur nga ajo çfarë ka, por nga raporti që ai ka me oreksin e vet. Nëse ti ke oreksin e madh, ti do jesh kurr, pra nuk do jesh kurr i përmbushur. Pra nëse do të jesh me atë që ke. Ashtu, dhe oreksi varet ku orienton. Nëse ti oreksin e orienton tek financiare, ti kurr nuk do ngopesh dhe ti kurr nuk do të jesh i lumtur. Ama nëse ti pra ambicjet dhe dëshirat atë çfarë ti kërkon e ke tek solidariteti me njerëzit, me familjen, me ku diu me tafrin, me miqet e tjerë dhe ti je i gëzuar me njerëzit që të rrethojnë, ti ke shumë potencial për të qenë i lumtur në krahasim me këta të tjerët. U bëj çik kështu si mesh kjo. E ka tema pak të në fakt, dëshirë pra çfarë mund të shkasë në pak në praktikë. Ne punoj pastorin duhet të filozofira apo të përpiqemi të jemi pak më konkret. Po do zbresim ke momente të tjera do të zbresim. Po mund të zbresim që fillim, se kemi serim lart. Po pra. Tani duke qenë se kolegët e konsumuan mendoj gati tërësisht aspektin filozofik të çështjes. Ndërkohë që filozofi vërtet filozofi i vetëm i filozofëve të gjithë të shpjegimit. Mbeti për fond. Mua më mbetet të merrem me diçka, si thua, më të aspektit më praktik, më aplikativ, ndoshta edhe që arrinta ndoshta shpjegoj disi gjendjen tonë, domethënë pse jemi kaq pa lumtur neve në vendin e 87 apo jo? Po. Në fakt dy gjëra, njëra e tha pastori dhe tjetrën e tha Ergysi, janë dy linja që unë do doja t'i vazhdoja pak, dy linja mendimi që do doja t'i vazhdoja. Për shembull, ajo gjë që tha pastori që shqiptarët ikin, pra po të ishin të lumtur do kishin qëndruar në këtë vend. Unë jam dakord, do kishin qëndruar në këtë vend, po qëse do kishim, si thua, pasur një performancë më të mirë, dhe në të gjitha ato aspekte që pastori tha, të kishim qenë më mirë të organizuar, shoqëria jonë të jepte më shumë. Por ajo që do thoja unë është që ne jemi në këtë situatë sepse të parët që kanë ikur, metaforikisht paktën, po e jo vetëm metaforikisht, janë vendimarësit. Për shembull, kanë ikur në kuptimin që vendimarësit politikë në gjithë këto vite, të majtë të djathtë të gjitha ngjyrave. Si kanë ikur? Kanë krijuar një sistem të cilit nuk i besojnë as vetë. Krijojnë spitale, po për vete nuk shërohen tek spitalet tona.
ku di unë, kryojnë aktivitete kulturore, po nuk marim pjesë, ose sa me gjasme në këto aktivitete. Nuk arsimonë, këtu nuk... Kryojnë institucionë arsimore, po fëmijit e vetë nuk i dërgojnë aty, po i qojnë diku jashtë. E kështu me radhë, pra gjithë shoqëria është e tillë, do më thonë. E gjithë shoqëria në çdo sektor që kanë kryuar, është ka një situash një nivel të lartë hipokrizie. Dhe hipokrizia, kur ti e sheh, kur të përplaset në fytyrë, nuk të bën të lumtur. Por është, si më thonë, realiteti që ti të përplaset në fytyrë, dhe realiteti është fals në këtë kuptim. Pra është një realitet fals dhe që njerëzit e përjetojnë, e ndjejnë ndoshta se artikulojnë dot, nuk janë gjithë të mirë arsimuar për të artikuluar për gjithë fjalë, por e përjetojnë. Dhe reagojnë, si reagojnë, ikin. Largohen, duan të ikin, duan ku dion. Duan një gjë ndryshe, po se gjejnë, presin ca kohë, po se gjejnë, e kështu me radhë. Dhe ky është i problemi madh dhe që qëndron në thelb të braktisjes së vendit nga shqiptarët. Dhe nuk e braktisin vetëm të varfrit, e braktisin edhe të mirë arsimorit, e braktisin edhe ata që kanë disa të ardhura më shumë, e kështu me radhë. Pse? Sepse të gjithë ndeshen me këtë hipokrizinë e institucioneve tona, të legjislacionit ton, e me radhë, e me radhë. Okay. Dhe, për në qofë se më lejon... Jo, pa tjetër. Kishtë dhe një element tjetër. Kishtë, jo, gjithë tjetër ishte që lidhet me që ka tharë Ergysi. Ergysi përmëndi në fakt solidaritetin. Unë i bashkohem kësaj, pra në Shqipëri mungon solidariteti, shumë të tepër se bie fjala në Kosovë, që është vend më i lumtur. Po jemi bujar si erës. Nuk mund të thuash që nuk bëjmë për njëri tjetrin. Ne nuk lumturohemi me lumturinë e tjetrit. Por si bujar dhe kur tjetri është në vështirësi, nuk mund të themi që ne nuk bëjmë për njëri tjetrin. Unë mund të them që ne nuk bëjmë për njëri tjetrin. Unë kam vëzhguar që nuk bëjmë. Dhe përveç më lart, përveç solidaritetit ne jemi më shumë se sa kaq, ne jemi agresiv me njëri tjetrin në shumicën e kohës. Mund të krijojmë lidhje varësie, më fal, se duhet sigurt ta ndërprem. Mund të krijojmë lidhje varësie nga ky kolektivitet, po jo se nuk bëjmë për njëri tjetrin. Ne bëjmë për njëri tjetrin. Dhe më kollaj kur tjetri është në keq, kur është keq. Ama kur e shohim që është i lumtur, e lëm edhe vetëm. Kur e shohim që është i suksesshëm, sigurisht. Të lumturohesh për lumturinë e tjetrit do thotë ta duash tjetrin. Ajo është dashuri e vërtetë. Por pikërisht. Unë shoh rallë këtë e para punës. Ajo po. Dhe tu jam dakord. E pra kjo është gjëja. Dhe ndërkohë, ajo që për shkakun ne nuk mendojmë në kuptimin e solidaritetit. Ne nuk e mendojmë dot, nuk e vendosim dot veten, ne kemi shumë situash të ngushtë ose të jemi të paaftë ta imagjinojmë veten në pozicionin e tjetrit. Pra as në hall sot mund të jemi nesër në atë hall. Nëse neve do ishim i shoqëri solidare, do kishim politika sociale të shëndosha, mirëfillta, nuk do kishim ndihmë ekonomike qesharake, nuk do kishim pensione qesharake, të mira. Pse? Sepse s'ka solidaritet mes brezash. Politika na definon si njerëz, janë dy gjëra të ndryshme. Nuk ka solidaritet midis brezash, po tani më fal. Ajo çka është njerëzore pasqyrohet edhe te ligjet që bëjmë ne njerëzit se kush i bën, nuk na i sjellin, nuk i importojmë. Ne i bëjmë këto, ne i votojmë. Ne votojmë që prapë vazhdojnë ato ligje, ato institucione, ato procedura, që të varfrit i lënë gjithmonë të varfër, që të pamundrit i lënë gjithmonë të pamundrit, kështu me radhë. Ne pra ne jemi pajtuar me këtë. Edhe kur votojmë një parti e votojmë nga inati atit tjetrit, jo se e duam atë që votojmë, apo përveç përveç. Okej. Unë do të thoja që përveç vetëm racionalizojmë pak kohën, po. Përveç solidaritetit që e tha Ardysi shumë mirë, për mua mungon këtu liria, po jo në kuptimin ku diun liria tu është për të votuar liria politike me radhë. Po liria në kuptimin për të bërë një jetë dinjitoze. Njerëzit tu janë aq të varfër, aq sklevër të kushtëzimeve në cilat gjenden në jetën e tyre, sa që në një farë mënyrë se janë tyre. Po një njeri i varfër nuk është një njeri i lirë. Një njeri i parësimor nuk është një njeri i lirë. Një njeri që një njeri pa alternativë është një njeri jo i lirë. Nuk mund të jetë i lirë pra një person që s'ka alternativë. Tani jeni shiko. I kërkova Ergysit vetëm 2 sekonda e mbylla. Me që jemi këtu jemi në një sintezë. I thash të jap 2000 lekë, më jep 1000 lekë. Është bë keq, nuk ishte Ergysi 1000 lekë në xhep. E ka rrupur dhe foli makinë. Këto ishin ato që më gjendën mua në xhep. Tani shikoni. Këtu janë. Un po i referoj. Kaç kishin në xhep? Kam 5000 lekë. Unë për i referohen me të vjetra, tani jo me të reja, që mos nga trojnë njerëzit. Qiko, e këtu janë 30.000 lek vjetra. Qiko, 2-10 dhe 2-5. Se disa etike është rëgojnë këshu parat, po... 30.000 lek vjetra. Tani, 30.000 lek vjetra... Janë të pastra. është mbështetja sociale... Eni, gjoni, ju lutëm. është mbështetja sociale që merë një familje në muaj nga bashkitë e qytetëve. Një familje. 30.000 lek vjetra, 1.000 lek të vjetra në ditë.
Këto para nuk dalin për të siguruar buk dhe krip në një muaj. Tani, le të shtrojmë pyetjen, njerëzit dhe familje që jetojnë me mbështetje sociale, sa të lumtur janë? Pyetja dytë, ka pensione 60.000 lekë të vjetra në muaj, që i bie pensionistit jetoj me 2.000 lekë të vjetra në ditë. As bukë e ujë nuk dalin, e kuptoni? Pa diskutu energjinë elektrike, pagesën e ujit. Pra punëtor në ekonomia. Po njerëzit më të paluajtur. Jo, nuk do të përdorë një term kaq generalizues, politikat antihumane në dimensionin ekonomik për të mbështetur stresat në nevojë. Edhe një gjë tjetër shumë e rëndësishme. Se kam edhe dy panelistë në presin. Okej. Sa të lumtur janë të rinjtë në Shqipëri, është pyetja tjetër. E flasim pastaj, se duhet të themi gjithaj që në fillim. Do flasim pastaj për të rinjtë. Okej, Rexha, po filloj nga ty se atje në Kosovë na bë çudi. Jeni shtet më i ri, nuk është se jeni keni pasur kohë të sistemoheni më mirë se ne, po jeni më të lumtur se ne. Çfarë ndodh Kosovë? Pse jeni më të lumtur se ne? Un dua ta Paj pak një reflektim të vogël mbi, ka pak mikrofoni si duket atje në studio, po më pengon. Më të bëj një reflektim të vogël mbi situatën si ishte në vitet e 90-ta në Kosovë. Do të thotë ajo një kohë kur ne kolektivisht hoqëm dorë nga ajo jeta e mirçenia ekonomike që na ofronte Jugosllavia. Do të thotë shenjë rezistence, revolte, dhe ne nga jo kryengritja jonë qytetare, fillimisht, ne na futin në një pozicion ku shteti sërb na vendosi në atë situatën ku duhet të zgjidhim ose mirëqenjen që na ofronte shteti ose pasojat e rebelimit. Edhe ne zgjodhëm pasojat e rebelimit dhe është një 30 vjeçar kur ne kemi jetuar si mos më keq. Normalisht nuk ka qenë në ato përmasat çfarë ka qenë gjendja ekonomike në Shqipëri, por njerëzit për një moment, atë pavarësisht që kishin shtëpit mira e të tjera, ngelen pa asë një lojt të ardhur. Do më thonë, s'kemi pas kur farë të ardhur, është njerëzit s'kanë punu, edhe kemi mbjetu me dronëca. Por kemi qenë të lumtur. Nuk kemi qenë pa lumtur. Kemi qenë të lumtur sepse kemi qenë frymzuar në gjën që bënim. Do në e gjenim mbështetje të njëri tjetri, gjenim mbështetje të fakti që po angazhoheshim për diçka më të madhe. Nuk na lënte përshtypje fakti që për shembull në familjen time pe një standardi një mesatare e shumë e konsoliduar, përfunduam ku duhet të jetonim mëngjes drekë darkë bukë me çaj edhe ndonjëherë djathtë. Kështu ka qenë një periudhë që e mbaj mend unë, domethënë ishte ajo shok, ka qenë shokuese për ne. Dhe kështu kanë kaluar shumë familje në Kosovë, por ishim të lumtur. Dhe për këtë arsye lumturia është diçka shumë subjektive. Nuk ka të bëjë me këtë ardhurë, sa ke pensionin, andej, këndej, domethënë janë këto faktorë. Por mendoj që lumturinë në rrallë të parë e përcakton a ka njeriu në vendin ku ai jeton, ku e projekton të ardhmen e vet, arsye për të ndier i frymzuar. Don të mendoj për një të ardhme, për një ditë tjetër, për jetën pas kësaj sfide, do të thotë, a sheh shpresë, a ndjen shpresë brenda vetes. Dhe ajo çfarë ndodh, mendoj, në të sotshmen tonë, është njerëzve ju vritet shpresa. Në një formë tjetër, ndonjëherë edhe njëri tjetrit ja vrojmë shpresën. Tu në Shqipëri e ke fjalën. Në Kosovë nuk reflektohet, pra ju po jeni të lumtur, të paktën në krahasim me Shqipërinë. Po jo, sepse akoma ngel kjo, akoma është etabluar ideja që ke për çka të angazhohesh, ke për çka të përpiqesh, njerëzit kanë ndjen më shumë të frymzuar për të bërë diçka për jetën e tyre. Nuk ekziston ajo ideja e defetizmit, ky vend nuk bëhet, këtu asgjë nuk shkon, kjo kur nuk do ndryshoj, këtu janë të gjithë të poshtër, të gjithë janë ajdut. Ky narracion që është i pranishëm e të madhe në Shqipëri, nuk ekziston kurrë. Ka dronca të tij, por nuk është atë shumë i pranishëm. Shqiptarët e Kosovës, përgjithsisht shqiptarët e Jugosllavisë, akoma besojnë që mund të jenë pronarë të fatit vetë dhe mund të ndryshojnë diçka për më mirë për veten e tyre. Kështu spaku është akoma, unë mendoj. Ndërsa në Shqipëri e kam përshtypjen që njerëzit kanë një prirje defetiste në raport me vendin e vet.
në raport me atë që ka i ofron vendi vetë. Dhe të nëse ti ju fletë si kjo që më dhe, o, kjo s'bo ashtu, po si fletë ashtu, ku jeton ti, ku je, është një prirje shumë negative. Edhe kur përbon një prirje ti negative, lumëturia nuk ka gjasa të bjetoj. Shkone kërkoj lumëturi në Gjermani. Edhe pse është absurd në menimin tim. Unë i kam dajot në Finland, kur flasë me dajot tim në Finland, ajo shumë i falimtu. Thot, a, sigur të mund të krejmë Kosovë. O, nuk ka me Kosovë, o, nuk ka... Finlanda është vendi i parë për lumëturinë, ta kujtojmë. E, do më thonë, ai thotë këta finlandezët nuk di gjë, thotë këta knaqen me pak, këta knaqen me gjërat kota, këta gjatën me gjërat pa lidhje. E, do më thonë, kemi konceptet ndryshme mbi çfarë është lumëturia. Do më thonë, dajo im jetoni në Finland që 30 vite edhe s'mund të bëhet i lumëtur si ata finlandezët atje. E kërkon këtë lumëturinë tonë, mendoj që është shumë subjektive. Këtë rendjen tonë pas lumëturisës, edhe lumëturia në këto trojer, nuk duhet se gjetur dhe tani. Okej, do këthejem, Albatros. Atëherë, Aliaj, a je i lumëtur? Kam përshtimin që... Do këthejemi, po a jesh një artist, nuk është... E fillojmë nga artisti këtë pyetje. Qiko, është lumëturia është... Regjia të tutën, nuk e të gjoj, më falë një minutë. O zëtë hapësht një mikrofon edhe t'i berti, shiko pak, audion. Më të gjoni, më të gjoni. Tani po jemi okej. Unë nuk e di se ku bazot, cilat janë faktorot ose nuk e... Baza e gjithë këtit konkluzioni që jepet, do më thonë, në bi lumëturin, unë nuk e di ku bazon, serozisht, sepse nuk më duket që kërkohet lumëturia, po kërkohet mirëqenia. Lumëturia është një iluzion. Lumëturia është absolutisht personale. Sigurisht, duke që në personale nuk më honë faktorin, një faktor akoma më të rëndësishëm që vetë individi kryon një shoqëri ku aty plotëson të gjitha kushtet për të bërë një jetë më kuptim plotë, pra kthehet në shoqëri individi, por po të flasim për lumëturinë është krejtësisht, do më thonë, individuale dhe bilet do thoja që ne jemi të lumëtur për aqë kohë sa harrojmë që jemi të pa lumëtur. Vetëm aji është momenti ku një njeri është i lumëtur, kur e ka arru fare halin e vetë. Momenti që vjen në realitet, gjërat janë ndryshe fare. Po ka disa parametra që si pas raportit, pra ka një common sense, ka diçka mbi cilën bie dakord, që janë elementet që e bëjnë lumëturinë, si që janë për shumë mirëqenia ekonomike, si pas raportit marrëdhënie që ke me miqë, nivelli korupcionit, apo i komoditetit që ke me qeverisin tënë dhe prasi, me shërbimet sa shpetë, sa të lodhin. Disa element që përbëjnë jetën e një njeriut. Po këta në faktor... Duke u bazuar të raportit, pasaj ne do flasim për lumëturinë si pas nesh, nuk diskutohet. Po raportit nuk besoj që ka kërkuar lumëturinë, sepse ne kemi miqë, u thtojmë, unë jetojmë në Bruxelles, por i vizitojë dhe më përqenjë shumë të vëndet nordike, dhe nuk është që janë njerëz të lumëtur, janë njerëz shumë realistë. Edhe shumë e vërtet që njëri u është i lumëtur, qofse do t'i referojmë këti termi, ose ka një kurioziteti që e lejon që të më të përdoroj shumë, të kërkoj një gjërë cilat i ka të munduran që t'i bëj, edhe të ketë një pasion, do më thonë, jo, është një pafundësi faktor që ti mund bësh i lumëtur, cilat asnjëherë nuk do të plotësoheshin, besoj, sa do milioner ti jesh, prap nuk besoj që je i lumëtur, sepse fakti që ta më shumë para dhe aq më shumë vrapojmë pas paras tregon që ne jemi të pa plotësuar. Dhe praktikisht në vënde me shumë pak mundësi ekonomike si Brazili, për shumë, ose Kuba, njerëzit kanë një loj, kanë jetë më kuptim plotë, sepse mbështeten tek solidariteti, tek jetë kolektive, tek festat, tek muzika, tek arti, këtë tashmëria që kanë, tek tavuar vivrë, këtë mënyra se të jetojnë. Jetohet edhe pak gjëra. Por, ne përkojnë vazhdimisht...
e diskutojmë ta, ishim më të lumtur kur kishim më pak, e diskutojmë, blen kjo të diskutojt, po ti një qeles edhe vetë, ata nordikët nuk është se janë të lumtur, se janë realistë. Po, mos është realizmi që si lumturisë... Po, nivelin depresionit të nordikët e ke një shumë... Mos janë... Me radhë. Mos është realizmi që si lumturisë, pra është pak ajo që po thoshte Ergysi, të konturosh mirë për çmëritë tua, mos preshë kështë dishe qëfar, të nëjësh me gjëra që ke. Ky është realizmi, pra, që mund të qonë ke lumturia. Absolutisht. Mund tjetë një mënyrë se si mund të shumë. Dhe do të kërkosh vetë lumturin, dhe do të ndërtosh vetë kuadrin se si ti do jeshi happy, do të i lumtur më duket shumë gjë e madhe, nuk e di si e pa arritshme dhe nuk di një term tjetër që mund ta zëvendësoj, se më duket qesh deri qesharake, do të thonë si term. Ja, tani çik raportin dhe do kthehem pastaj. Është vështirë. Koncepti i lumturisë për secilin nga ne është individual, por kur flasim për lumturinë personale, por jo lumturinë si popull, cilin pastaj e masin këto raportet me mekanizmat që kanë. Flasim një çik për lumturinë personale. Për shembull, Alia e thotë, lumturia është një gjë e madhe. A duhet të jetë patjetër lumturia një gjë e madhe? Pse duhet të jetë e madhe lumturia? Pse nuk është një gjë e vogël që thjesht ne nuk e kuptojmë, që ajo është shumë e thjeshtë, po. Ta japim përgjigjen apo çfarë? Po, ma je, në qëfë se do dhe pas taj Petro, ju drejtova Petros, po, okej, pa tjetër. Po, le, s'ka gjë, le të flasi Petro, kështë. Okej, se gjithë do japë një përgjigje për këtë, dakord, Petro. Jo, shiko, kemi një lumë të uri e cila që thonë zgjatë si ajo, si rufeja, po si vetëtima, e momentin, ne jemi grapëshme, kemi lindur fëmi dhe mund temi ishte një qast i jërë zakonshëm në jetën time, një qivë që martohet, kur dashurohemi, do me thënë, ka momente kur kemi një sukses, kemi realizuar diçka për cilën jemi përpjekur, dhe që janë tamam të momentit, kemi një çmim dhe jemi shumë i gëzuar në atë moment, në bas 2-3 ditësh, ajo është një gjë që është haruar dhe kërkon gjëra tjera. Pastaj është një lumturi tjetër. Dhe është ajo lumturia, e cila unë do ta quaja, që është e zgjatur në jetën tënde, që ka arritur një mirëqenie, jo domosdoshmërisht ti je i pasur, po të kesh një mirëqenie në harmoni, të kesh lirinë tënde individuale dhe të jesh në harmoni dhe me partnerin, të jesh në harmoni me fëmijët, pra të kesh kriju një lloj harmonie. Kjo është një lumturi që unë të paktën e ndjej te vetja ime. Dhe po të më pyesi dikush, je i lumtur? Me këtë koncept që kam unë për lumturinë, unë them sot që unë jam një njeri i lumtur. Sepse nuk është se nuk kam përdit gjëra për sfiduar dhe nuk është se nuk kam mërzitje, nuk është se nuk kam humbje të mëdha në jetën time. Por të gjitha janë pjesë e jetës. Po ti je i lumtur do të thotë, të kesh se jam edhe në një moshë të tillë që mund ta them, që mund të kemë realizuar me përpjekje shumë ndaja, shumë ndra të mia, të kemë realizuar në punë, të kemë arritur një lloj mirëqenie në normale, të ndaj shumë gjëra me të tjerë dhe të tjerët i ndajnë me mua. Dhe atëherë kur ti ka arrin në këtë lloj harmonie, unë mendoj se nuk ka pse mos i thuash vetes që ti je i lumtur dhe të biesh në darkë dhe në mëngjes të ngrihesh dhe të thuash sa mirë do filloj ditën tjetër. Ke njerëz të cilët kanë frikë të u vijë mëngjesi, ke njerëz të cilët nuk flenë se nuk arrin dot pikërisht të lloj harmonie, ke njerëz të pasur të cilët nuk janë fare të lumtur, fëmijët e tyre mund marrin ato rrugën e drogës e gjithë rrugët e tjera të këqija, sepse nuk din, nuk është një pasuri që i bën ata me mirëqenie mendore dhe shpirtërore. Dhe mendoj se është një lloj çelësi, si kjo lloj mirëqenie, harmonia dhe mirëqenia. Dhe si e ka arritur? Edhe si e ka arritur gjërat, ë? Dhe si ka arritur se shumë gjëra të cilat bëhen edhe në rrugë jo të drejta të lën edhe pa gjumë dhe ti je një njeri pa lumtur. E kuptoj, këto kohë një herë është tema e këtyre kohëve kjo. Po do thoja edhe diçka tjetër, po që të vazhdohet. Jo, s'ka problem, është një pikë tjetër që duhet ta them. Do të dalim një vetë pastaj. Mile. Tani duke po flasim për lumturinë personale, ë? Sigurisht për këtë flasim. Si do ta konceptoje, si e koncepton ti? Ke një fjalë çelës siç ka për shembull Rita, harmonia? Shikoni, në filozofi, duke u kthyer edhe një herë prapë aty, sepse kur duam të përkufizojmë një koncept, duam s'duam do kthehemi aty në reflektimin filozofik. Aty Rita për shembull tha, përmendi, si thua, atë lumturinë sipas saj që vjen prej momentit, çastit, një përjetimi, po themi intensive me radhë. Tani në filozofi përdoret termi kënaqësi për këtë jo lumturi. Ndërkohë përdoret, pra, kur diçka është momentale, intensive dhe momentale, ne themi kënaqemi, jemi të kënaqur. Jo. Në
Tani, thuhet filozofi. Ju mund thoni tjetër gjë, po katallimi i kënaqësisë, gëzimit, kontemplacion. Ta zëm, ke lindur në moment një fëmijë, po nuk mund të thosh unë jam i kënaqur, unë ke marrë një çmim të madh, nuk mund të thosh, mund të thosh unë jam shumë i lumtur. Po merr një përmas tjetër fjala jam i kënaqur në atë përkufizimin, domethënë lumturia është un po ju sjell jo reflektimet e mia, por reflektimet e shumë mendimtarëve të asaj fushë. Tani dhe kënaqësia pra lidhet me momentalin dhe në një farë mënyrë e afron njeriu me, si thua, ose nxjerr në pa aspektin kafshëror të njeriu. Atë që na lidh, na përngjason me kafshën në një farë mënyrë. Ndërkohë kemi gëzimin. Gëzimi është tipikisht njerëzor. Tipikisht njerëzor dhe gëzimi nuk zgjat as gjithë jetën. Pra kur ne i themi jemi gëzuar, kur jam i gëzuar unë? Unë për shembull, zonja Eni është e gëzuar sepse për aq kohë sa emisioni i vet që është 1 orë apo 1 orë gjysë apo 2 orë, i shkon mirë. Për gjatë kësaj kohe është e gëzuar. Pra për një projekt që të shkon mirë. Po ti shkonte keq, nuk do ishte e gëzuar, do ishte e mërzitur. Po themi. Kështu që jeta njerëzore përbëhet nga fragmente të tilla kohore, 1 orë, 1 javë, pra kjo është si thua një përmas kohore e cila menaxhohet nga njeriu dhe njeriu arrin të gëzohet ose jo, nëse si shkojnë gjërat mirë pra, prej këtyre projekteve që ka në jetë. Ndërkohë, lumturia pastaj, duke shkuar tek ajo që unë mendoj që me drejtë zoti Alije tha që është iluzion, sepse nuk është për njeriu, është mendoj është hyjnore lumturia, është për pastorin. I përket amshimit. Do të duhet në një farë mënyrë zgjasë për gjithë jetën. Nuk jam dakord. Dakord, mund të kundërshtoni pasi pas. Pra, ka një kozgjatje, si thua, njeriu do duhet ishte për herë në të njëjtën gjendje. Mirë, po njeriu në jetën që jeton nuk është kur ashtu. Pra, nuk është se futet lumturia nuk zbret dot kur prej saj më. Ne e dim që na ndodhin episode të lloj-llojshme që nuk do i donin, por ja që na ndodhin. Kështu që ajo çka mund të themi në mënyrë realiste, mendoj, dhe që i përket fatit njerëzor, kontrollit njerëzor deri diku është gëzimi, të jemi të gëzuar. Për mua, ai studimi na flet më shumë se kush është populli më i gëzuar, jo populli më i lumtur i botës. Finlandezët mund të jenë më të gëzuarit ndoshta. Shqiptarët në vendin 87, po jo për lumturi, për gëzimin. Je dakord? Vetëm Zoti e di lumturinë, e njeh lumturinë, ne toksorët jo? Nëse njeriu nuk do të aspironte lumturinë, atëherë nuk do të kishte asnjë nga ato dimensionet e transcendentes ose hyjnores ose dimensionet e aspiratës tjetër. Aspirata është gjë. Po e mohojmë fare. Jo, aspirata është rendja, kërkimi. Dakor, po çes mund të kesh, po a do të kemi sukses pas aspiracion për ne apo hallucinacion post portu do të gjejmë. Jo, jo, sekond. Edhe rendja. Ky është një dimension. Ky është një realitet. Ky është një realitet për ne, lumturia. Nuk është një realitet për Zotin. Zoti dhe gjendjen e tij. Urdhëro. Edhe rendja drejt lumturisë është procesi i rendjes shumë i rëndësishëm në drejt Zotit më drejt hyjnorës pra, drejt asaj. Po shikoni është diçka. Por rendja drejt hyjnorës sfidon vetë hyjnorën fare. Jo, rendja drejt hyjnorës nga ky ka është krejt njerëzore. Nga ky ka. Po ky është procesi i lumturisë. Por rendja është procesi që do të jetë rëndë lufturisë. Dhe unë këtë pikë rendja jo qëllimi, po u po qëllimi, atëherë jo vetëm që si do të pasi gëzuar se Robert, unë në momentin që ka arritur një qëllim, ka një qëllim të dytë që shfaqet në skenë. Robert, direkt këtë do të themi në një është proces që kam shkruar. Unë e shikoj lumturinë, e shikoj si udhtim. Jo një qëllim në vetvete. Pra jo të jetë një qëllim i fundëm i jetës njerëzore, lumturia është një udhtim. Dhe përgjatë këtij udhëtimi ne natyrisht nuk do ta arrokim dot lumturinë në asnjë dimension, jo më në dimensionin e fundit siç e imagjinojmë lumturinë në ato përmasat dhe gravitetin e saj maksimal. Po pse nuk arrokim? Çfarë më thua? Se çfarë është lumturia për mua? Për mua personalisht është mirënjohje. Unë kam vështirë të kuptoj një person të lumtur, por që në të njëjtën kohë nuk është mirënjohës. Unë kam vështirë të kuptoj një person të lumtur, por që nuk është i kënaqur, është i pakënaqur. Unë kam vështirë të kuptoj një person të lumtur, por që në familjen e tij mungon paqja. Po s'është i lumtur ai apo jo? Po pra këto po thënë, këto po thënë. Këto po thënë. Këto po thënë. Jo, nuk i shoh ndërtove pra ato element. Absolutisht. Pra, rroke. Patjetër që rroke. Pra, ju po thoni që nëse ke një familje ku ka paqe, ju po thoni nëse është për njohës, nëse ka disa dera, atëherë ky është i lumtur. Pyetni moshën e tretë sot. Çfarë u bën të lumtur?
pjesa më e madhe që nuk ka fëmijët këtu në Shqipëri, do thoni asnjëherë të kisha vajzën ose or të kisha djalin. Pra, në një farë mënyrë pezullimi i vetmisë në jetën e tyre do t'i bënte ata të lumtur. Pra nuk janë të lumtur sepse janë jetojnë mungesën e Po jo, por ne le themi që ti duhet t'jesh dhe si prind individ, ti duhet bësh një gjë në jetën tënde të gëzosh partneritetin që je, sidomos kur janë burë e grua, sepse në fund fundit nuk mund ta lidhësh kuptimin e jetës tënde vetëm se e ke fëmijën larg edhe si i lumtur. Jo, shikoj. Ka shumë njerëz të cilët vuajnë vetmin. Ka shumë njerëz që vuajnë vetmin. Ka shumë njerëz të cilët do donin të kishin fëmijët pranë. Natyrisht që do donin të kishin fëmijët e tyre të lumtur, por duke mos i pasur pranë, ndjen vetëm. Po pse ta ketë prindin pranë? Dhe kjo do t'i bënte. Duhet ta ketë normalisht pranë. Fëmijët janë djemtë dhe vajzat e jetës, e kanë lexuar ato të Gibranit. Nuk janë, ja. Shikoj, ai më qenë social. Janë vajzat e jetës, e thotë shumë bukur Gibrani. Dhe ata janë shigjetat që ne i lëshojmë, ne jemi harku, ato janë shigjetat. Fëmijët kanë jetën e tyre. Prindërit kanë jetën e tyre. Nëse pyesin ata prindër, të cilët fëmijët i kanë në Amerikë, në Finlandë, në Gjermani e të tjerë, do doni që fëmijët i kishin pranë. Sepse nuk e kanë të mbushur jetën e tyre. Dhe nuk e gëzojnë çiftin, nuk gëzojnë gjërat e veta. Mbase unë mendoj krejt kundërtën. Unë mendoj që nëse familja do të jetë aty, do të jetë pranishme. Po flas për konceptin modern. Nuk po flas për konceptin realist. Modern të jetës. Dhe kontekstin ton sociokulturor. Fëmia ka jetën e vet, prindi ka jetën e vet. Nuk kam takuar një gjyshe, një nën të lumtur, ndërsa fëmijët e saj dhe niprit e saj në Shqipëri ke fjalën. Po flasim për Shqipërinë. Po mirë, se kemi një mentalitet tjetër në Shqipëri. Po, ekziston, është realitet, pavarësisht është drejt apo jo, po është realitet. Unë nuk po them që nuk është realitet, është. Ky është realiteti shqiptar, po jo thjesht unë jam dakord me zonën Petru që nuk duhet të jetë kështu në fakt. Kjo është diçka e superuar tashmë në botën e Europës si ide. E mirë apo e keq që këtu vlen diskutohet se këmbëshërimi pastaj është individual. Ka nevojë për definicion që të arrijmë pastaj tek çështja. Më defino lumturinë sipas teje, pastore. Pra është mungesa e vetmisë. Sipas meje lumturia është t'jesh i përmbushur. Kjo është lumturia. Tani kemi nevojë për një definicion tjetër. Çdo thotë t'jesh i përmbushur. T'jesh i përmbushur do thotë ndihesh, mos ndihesh në mungesë në dimensionin shpirtëror sipara, në dimensionin shpirtëror dhe emocional, ti kesh nevojat e tua të plotësuara. Nuk po diskutoj t'jesh i pasur, po të kesh nevojat bazë të plotësuara dhe të kesh mundësi që të ndihmosh njerëzit të tjerë të përmirësosh jetën e personave të tjerë. Po lexoja Goethen, ai jam i lumtur. Un jam i lumtur. Unë jam i lumtur. Unë jam i lumtur gjithë javën, gjithë ditën, natyrisht gjithë kemi momente të lumtur. Të gjithë kemi momente lumturish edhe zbritjesh në jetën tonë emocionale. Po unë nuk e shikoj lumturinë si emocion, gëzimi është emocion. Por jo lumturia. Kështu që në këtë rast, duke pas parasysh që unë shikoj që unë jam i përmbushur. Pra, edhe atë hapësirë boshe që deri diku vite më parë, para se të njeja Zotin, e shikoj si një moment zbrastie, boshe, shikoj edhe gjej atë që ka gjetë Agustini, thot që a i gjeti kuptimin e jetës, momentin kur gjeti Zotin, pra gjeti besimin. Dhe unë jetoj me kuptim, kam gjetë kuptimin e jetës, kam gjetë qëllimin e tim eksistencial, jam i lumtur sepse natyrisht kam një bashorte për 30 vite që e dua dhe mdo, natyrisht kam mjaftueshëm forcë për të ndeshur me sfidat. Dhe kjo është një komponent shumë rëndësishëm. Të kesh forcë, mjaftueshëm për të ndeshur me betejat e jetës, a fiton apo nuk fiton, ti vijon të ndeshesh, vijon të qëndrosh në raport me bindjet e tua. Jam i lumtur sepse shikoj fëmijët, kam fëmijët pranë, janë rreth, jo rreth mesë, sepse unë e shikoj veten si qendër e universit, por kam mundësi që të dialogoj, të takoj, të përqafohem me ta, të shoh në sy. Kjo është ajo që një person duhet ta. Gjithatë pastor, ju thatë që lumturia nuk është emocion dhe që do thotë s'ka lidhje fare me jetën emocionale apo jo. Lidhet, por nuk mund të jetë emocion. Nuk është emocion. Nëse s'është emocion, si e, domethënë, si arrin të bindesh ti që je i lumtur? Pra, domethënë emocionalisht nuk e prek. Emocionalisht nuk e prek. Po unë as përfundje. Unë e shpoj, jo, jemi këtu, racionalitet kontekstin. Po mund të nuk është një rrugë pak. Tek e prekshme. Po, me të drejtë, ëh? Shikoj, ja, se nëse nuk është një, që farë është? Unë zbërtheva disa dimensionet i jetës. Fëmijët, familja, ekonomia, koezionin familje, mirë kuptimi bashkëshortor, mundësia dhe e kujdesit ndaj personave që janë në një moment vështirë në jetën e tyre dhe ti
ndihmon. Pastor, nëse nuk është një ju si e perceptoni, ka të drejtë në pyetje. Një e dua me një fjalë, me një fjali. Pra, nëse nuk është emocion, çfarë është? Nëse nuk është emocion, lumturia. Unë nuk besoj se është emocion, unë besoj që është prekje e realitetit në përputhje me vizionin dhe objektivat që ti ke për jetën. Pra, nëse ti shikon këto objektiva dhe këtë vizion të përmbushur në udhimin tënd jetësor, atëherë ti e shikon. Po pra, është ti e shikon që ti je mbetet në sferën e emocioneve, ndjenjave, pra. Po ndryshe ajo do ishte materie, ajo do ishte gjendje, sepse është një gjendje që mund të jetë sugjatur. Po prandaj e thash, kemi emocione të momentit, ti ke rënë dashuri dhe thua sa i lumtur jam, ti nuk thua sa i gëzuar jam. Emocione gjendje kronike. Sa një njeri që është në kulmin e dashurisë thot sa i lumtur jam, nuk thot sa i gëzuar dhe sa i kënaqur. Në një herë më kujtojt dhe ajo Sokrati dhe deri i kënaqur. Sa i kënaqur jam, njeri mund të hajë, të mbush i barkë dhe pot sa i kënaqur jam. Sot e mbush a qepin me lek sa i kënaqur jam. Zoe Petro, shumë interesant e gëtja, nuk është gjithmonë. Gëtja je nënd kërkesat për lumëturin. Po qëfar pra, para ku kënë, dashuria është në përja? Po pa tjetër, ka disa gjëra që të bëjë të lumëtu në jetë. Dashuria është kryesorja, dhe ajo dashuria që ti e ke brenda vetes tënde. Sigurisht që nuk më po jo vetëm, jo vetëm pra, jo. Pra është dashuri që ti e zbulon në Zotin, na e ka dhënë në gjithë aftësinë për të dashur dhe për dashuruar. Disa e mbajnë shtresa në thellësi, disa e nxjerrin dhe e përdorin këtë gjë. Ky është gjithë problemi. Shikoni se çfarë thot Gëtja. Gëtja thot së pari, të kesh mjaftueshëm shëndet, thot, për të bërë punë, për të punuar, puna mos jetë barrë rënd edhe dhimbje. Ti je detyruar për të kesh mjaftueshëm shëndet për të punuar. Së dyti, Gëtja thot, mjaftueshëm para për plotësuar nevojat. Së treti, mjaftueshëm para për të ndihmuar tjerët, sepse ti kupton jetë që ti nuk jeton vetëm për veten, por ti do të përmirësosh jetën e dikujt dhe kjo lidhet me lumturinë. Mjaftueshëm durim të përpiqesh derisa e mira të arrijë dhe durim. Mjaftueshëm përkushtim, mjaftueshëm besnikëri, pra janë një sër komponentësh, është një udhim. Lumturia. Pastaj tash me që po, Aliaj, ta bëjt e këtë replikë, Aliaj. Mua më duke në këto gjëra, do më thëmë, jo dhe shumë seriosë në fakt, në lidhe me lumturinë, sepse janë, të tush arritit në jetë që janë shumë normale, kesh mjaftush për të tua, kesh mjaftush për kash, për është një lojë racionalizmi që ti jeton, edhe të gjëre mirë kjo, por lumturia, duke që të zeshë njësi edhe si konfliqë, abstrakt, po që unë në jetën time mu ta përjetoja edhe zë ta kuptoja që e përjetova, po më vonë, ndoshta do realizoja që isha i lumtur. Në momenti kur është një proces krijus, ti në fakt kumbet realitetin, kjo ndodhë, për si piktor më ndodhë. Në moment, kurmin e krimtarisi, janë pak momente ku ti bënë me të vërtet për fërën një tablo. Ku vetë ti nuk i ndrygjeshën fare, ku ka një situatë pothuajse divine, ku ti mund gjëndesh edhe situatë pak granditet fare. Nga që e prapë në abstrakt, Talia. Jo, mendoj që është... Nuk e përcaktur në të kohë, Talia, që kreativitetit që në ke lumëturia, pa tjetër. Në kreativitetit, po jo më bërë janë gjërat e prekshme tjetës, më orëgër, janë gjërat e prekshme tjetës. Nuk është e prekshme lumëturia, nuk pesë që lumëturia është e prekshme. Edhe nuk ka lidhe me materjen. Me materjen. Ka një gjithë përbashkët në disa lidhe dhe pastorit, dhe më thënë. Që unë mendoj që vlenda shu, që është lumëturia lidhet me diçka transcendente, pra për teme, për te fizikës, pra. Në që fëse knajsia është shumë fizike, mishtore, është e trupit, gëzimi është e rrethanave, është gjendje emocionale momentit, lumëturia është sigurisht ndjenjë, por ndjenjë që është ma fat gjatë, që tha Klementini, dhe është ndjenjë që ka brënda edhe arsyen, por ka dhe diçka për te, pra diçka që jep kuptim jetës tënde. Po buron nga diku, pra. Po tjetë, pra, dhe më thënë, Roberti si artist e gjendë të kartë, ti gjendë të kvinoria. Më shumë që sa buron nga diku, dhe tuja që ka nevoj për disa kushte filestare, pra që ti të mos desësh për bukë, ka disa kushte filestare. Të kushte për nështë për te, për te tyre. Po nuk janë ato lumëturia, ato janë mirë qënë, janë dakord. Tolstoj të vepra Ana Karenina, njës fjellje pare e vepres, të gjitha familje, thot, janë të lumtura njësoj. Të gjitha familjet e palumtura janë të palumtura në mënyrat të ndryshme. Dhe më thonë, a i përpiqet thot që lumturia ka të bëjt diçka me natyrën tonë njërzore, dhe ka të bëjt pikërish me këtë që unë e thash fillime, ato vetë përmbajtjen, vetë përkushtimin dhe mjedisit që të rëthonë,
përfshi pra familja. Pra familja është kur ti sakrifikon, jo thjesht kur ti ke dhe merë. Dhe pra këti bashkëndan dhe diçka dhe ti nuk mund tjetë. Pra ti i lumtur në kolektiv këtu, pra në mardhënje me të tjere. Dhe këtu pikërisht, se vetë pra Ana Karenina, pra dhe matën është personi tipik i të palumturit i cili rendë në kërkim të ndjenjës, në kërkim të përmbushjes, pasionit, dhe pikërisht pasioni a shkatron lumturin. Sepse njerëzit gabohen lidhur me atë çfar i bën lumtur. Unë mendoj që njeriu mund të jetë i lumtur, lumturia pra siç e përcaktojnë dhe shumë autorë, do të thënë është një marrëdhënie midis asaj që ti ke dhe asaj që të mungon. Pra, ti nuk mund të jesh i lumtur thjesht me atë çfarë ke. Edhe çfarë të mungon është pjesë e jote, atë pjesë asaj që ti kërkon të realizosh. Nëse ti nuk ke mungesën dhe ambicien për të realizuar diçka që të mungon, jeta jote bëhet pa kuptim, në thel. Pra, kjo je i papërmbushur kur nuk ke çfarë arrin. Pra, është një marrëdhënie midis Platonit, atë përmendi pastori, domethënë midis pasurisë dhe varfërisë të Platonit. Pra, domethënë dy marrëdhënie midis asaj çfarë ti ke dhe asaj çfarë ti ty të mungon dhe ti kërkon ta arrish. Në thel, pra, ti i lumtur në një plan afatgjatë, kur ti bën llogaritë e jetës tënde dhe ti të del hesapi që në fund ja ka vlerë gjithë kjo. Kjo është ajo që të bën ti jesh i lumtur mendoj. Për llogaritë do vazhdojmë të flasim, po një koncept tjetër, se sidomos botë moderne thuhet po të kesh para i ke të gjitha. Sa e vërtetë është kjo për lumturinë? Do shkojmë publicitet edhe do kthehemi. Autorët e raportit për lumturinë globale 2024 argumentojnë se brezi i ri ndihet më pak i lumtur se të moshuarit dhe përgjegjëse për këtë situatë të pakëndshme ata bëjnë kryesisht mediat sociale. Po sipas raportit në fjalë të rinjtë në Amerikën e Veriut dhe Europën Perëndimore janë më pak të lumtur se ata që jetojnë në Afrikën subsahariane dhe Europën Lindore. Ky fakt dëshmon se të mirat materiale nuk janë gjithmonë të lidhura me lumturinë. Për profesorin Vivek Marty, kirurg i përgjithshëm amerikan, ti lejosh fëmijët të përdorin mediat sociale është si t'u japësh atyre barna që nuk janë provuar të sigurta. Raporti botëror i lumturisë 2024 zbulon se rënja e prosperitetit mes njerëzve nën 30 vjeç ka shtyrë SBA-n jashtë 20 vendeve më të lumtura, ndërsa profesori amerikan paralajmëron se e njëjta tendencë pritet të mbizotërojë edhe në Europën Perëndimore. Për doktor Vivek Marty, këto gjetje janë një këmban për të rinj që po luftojnë fort me problemet si në SBA, ashtu edhe në pjesën tjetër të botës. Britanikët nën 30 vjeç u renditën në vendin e 32 në renditjen e raportit botëror të lumturisë pas Moldavisë, Kosovës dhe madje El Salvadorit, i cili ka një nga normat më të larta të vrasjeve në botë. Në të kundërt, britanikët mbi 60 vjeç hynë në top 20 brezat më të lumtur në botë. Në të njëjtën kohë, SBA ran 8 vende në renditjen e përgjithshme të lumturisë, në vendin e 23, por kur u pyetën vetëm ata nën 30 vjeç, SBA u rendit në vendin e 62 pas Guatemalës, Arabisë Saudite dhe Bullgarisë. Nëse do të merreshin parasysh vetëm pikpamjet e njerëzve të moshës 60 vjeç e lartë, SBA do të ishte vendi 10 më i lumtur. Sipas profesor Vivek Marty, adoleshentët amerikan kalojnë pothuajse 5 orë në ditë në mediat sociale dhe 1/3 qëndrojnë sërish zgjuar duke shfletuar mediat sociale deri në mesnat. Ulumtimet e mëparshme kanë arritur në përfundimin se adoleshentët dhe të rinj që raportojnë kënaqësi më të madhe nga jeta fitojnë nivele dukshëm më të larta të ardhurave më vonë në jetë. Atëherë, kjo ishte për rinin. Çfarë të vinte më shumë në sy? Të rinjtë në Amerikën e Veriut dhe Europën Perëndimore janë më pak të lumtur se ata që jetojnë në Afrikën subsahariane dhe Evropën Lindore. Kjo çrnuaj tek ideja pastorit, pra, që mund të jesh i varfër dhe i lumtur. Shikoni, un po ju them, shiko, çisa e lumturove pastorin. Mos zvoglot, lutem pa dashje gjëra që un thash. Un po ju them, thjesht të ngrita topin pastor, tash. Falenderoj shumë. Po un po ju them këtë që ndërsa u thoi në Amerikën Veriore, u thoi në Perëndim të Evropës, shikoi gjithnjë më pak të rinj të lumtur. A dini pse? Sepse kjo kultur postmoderne ka idealizuar paran dhe suksesin mbi gjithçka. Për këtë arsye, shumë të rinj
të cilët presupozonin që menjëherë sa dilin nga bankat e shkollës ose do të ishin shpikësa, do të shpikni një makineri edhe do të bëshin brënda javës supermilioner, ose do të shpikni një Facebook ose një aplikacion dhe kjo do të shëndronte ata në inovator të teknologjisë së aplikuar të rrjeteve sociale dhe kjo do të bënte ata të pasur. Dhe duke ecur me këmbë tokë shikojnë që suksesi dhe paraja nuk u gjenë rokan ashtu si që kishin idealizuar ata vetën e tyre në raport me paran. Nëse të t'i kthejmë pak Shqipërisë, shumë shkurt, fatkeqësisht kemi ndërtuar një brez të ri, kafenesh dhe rrjetesh sociale. Në kohën kur ne kemi qenë të ri, qyteti ka qenë i mbushur me fusha sportin. Në çdo lagje ka pas fusha sportin në Tiranë, qyteti ku unë kam lindur. Kudo, që nga shkolla bashkuar, degi si invjetori, deri në kombinat, në çdo lagje. Po shkojnë dhe këta palestra, e kemi mbushur, ka 100 gjëra të tjera. Unë po ju them këtë, fokusi, nuk po citoj idenë e shndrimit të një jete alternative me sportin, me rekreacionin, duke paguar para në për biznese, që janë palestrat në për podrume, apo në për ambjendet mbyllura. Unë po e them, njeriu dëshiron të jetë i lirë në botën të cilën ai dëshiron ta shijoj, ta jetoj. Lava makinën dje, e nxora sot, u mbush me shi se pati shi sot, një pjesë mirëdites, e nxora nga garazhi për të ardhur këtu. Ishte mbuluar makina me dhe, sepse jetojmë fatkeqësisht në një qytet që është 4 herë më i ndotur nga maksimumi i nivelit të ndotjes. Tani sa i lumtur është një person që jeton në një qytet ndotur, një qytet pa fusha sporti, një qytet që është mbush plot me kafene, edhe po, një qytet ku të rinj shohin vënë një qytet të lumtur për atë rinj. Po pra, jetojnë mes natyrës, jetojnë mes natyrës bio. Bëjnë sport në natyrë. Ushqehen me produktet që mbjellin aty ke baçja e vet. Dhe nuk kanë idealizuar si europianët apo amerikanët veriorët ideologjinë e suksesit. Tishtë e kështu do ishte Europa që shkonde në Afrikë dhe jo Afrika që vinte në Europë, zotri. Po po shkonë, se nuk po din si të ndalojnë ardhjet e afrikanëve në Europë. Nuk po din çfarë të bëjnë, po i sjellin në Shqipëri. Po sepse Italia po i sjell në Shqipëri e çfarë nuk po bëhet me marrëveshje. Do ishte ndryshe, hajde shkojmë gjithë në Afrikë nëse janë kaq të lumtur, nëse është kaq e thjeshtë. Mile. Jo. Ndoshta është për të marrë... Se nuk më rrisi... Po, është në basë për të marrë me pak rezervë atë gjetjen që të rinjë në Afrikë që ngjen më të lumtur se sa këta në Europën ose në Amerikën e veriut, po themi, pra në vëndet e zhvilluara industriale me radhë me radhë. Po, jam pyta ta, nuk është se... Po, jam pyta. Nuk është se... Shikoj, jam pyta ta... E voda unë këtë në këtë të rjesë. E, pa ti më të rejtër, po mundohemi të kuptojmë pse. Ne kemi nga njëra një sondaj, pra kemi ose një studim, dhe kemi nga nga tjetër fakte. Fakte që i tha me drejt eni që nga Shlëvizja, nga Afrika në Europë, po nga Europa në Afrikë, e kemi nga Afrika në Europë. Për çfarë? Për një jetë të mirë. Ndoshta Klementin, këto nuk kanë... Më falë, Elbjus. Nga ikin këta njerëz, këta ikin nga luftra, ikin nga uria, ikin nga mungesa e ujit, ikin nga mungesa e gudinë strehimit, nga smundje që nuk shrohen dot. Ata kanë lloj-lloj problemesh dhe si mund të jenë ata kaq të lumtur tani me gjithë këto mungesa? Se kjo është ajo pikpyetja e madhe, domethënë. E nëse janë kaq të lumtur, pse s'rin aty ku janë? Kuptoj pyetjen, nuk do të kemi. Dhe Evropa lindore, Afrika subsahariane dhe Evropa lindore. Sepse ne nuk mund të përdorim të njëjtin, për shembull, kur flasim për shqiptarët, pse ikin shqiptarët, se janë të lumtur? Se do duhet të thoshim se edhe këta tanët ikin, pra edhe shqiptarët. Ka një gjë që besojmë një mafia se duhet parë dhe se si është organizuar studimi, po domethënë besoj unë, ata masin edhe motivacionin, optimizmin etj. Ata janë të lumtur edhe për faktin që s'ka gjë, unë do emigroj dhe do e realizoj. A mirë, do jenë, në qofë se janë ko... Të qenit i lumtur, besoj, është tjetër gjë nga qenit me... Në qofë se janë lumtur për eksonin e tyre si klandestin, në Shqipëri e tjetër historia. Të rinjë ka edhe një problem në... Nuk e se këte mora për shumë, mi mirë, në shumë të kohë me sotë, sigurisht. Dhe më thanë, tazëm, unë shofë fëmijët se kishtë e një gjenë më rëndësi me ndërë në paktën që... Më falë, vetëm në qofë se patë në prelinjë. Për shambu, me ndoni pak se si po i të merojnë shqiptarët ose të tjerë njerës që duon emigrant që duon të shkojnë në Angli. Po i dekurajojnë duke thënë të shkojnë në Ruanda. Po ishte vendos ligje, jo, u vendos ligje. Po vendos, pra vendos. Në parlamentin britanik. Po tjetër, këshu është. Po të merojnë nga kjo. Pse? Se po shkojnë në një vënd ku njerës i dhe në të lumëtur? Po jo, pra, se po shkojnë në një vënd ku jeta është të mershme. Dhe e din që s'ka nësi shansë për tjetë të lumëtur.
Kështu që prandaj po ju them që duhet ta shohim pak më kujdes, por kjo varet nga optimizmi ndër sipas standardeve tona pra. Jeta ti është të mëshme sipas standardeve tona. Kjo është po ti ishe qytetërimin ata pra. Po sipas standardeve tyre atje, ata janë përgjithë janë të lumtur. Nuk e krijuam ne sondazhin. Po pse duan vinë në Europë? Nuk e krijuam ne sondazhin. Po natyrisht pra po një jetë mirë se ti shpjegohet atë. Se ti je idealizuar pra. Se ti mund të jesh i lumtur dhe familjen tënde dhe pastaj tamam do që të lëvizësh po të rinë sot. Pakton edhe në botën e qytetëruar, është edhe Europa lindore, janë duke vuajtur edhe atë pjesën që shumica prej tyre tani, siç ndodh, domethënë në gjithë vendet e zhvilluara që i kanë edhe prindërit e ndarë. Dhe për shembull, takoj shpesh trim prej vajzës time dhe kudo që pyet, shumica të gjithë thonë, vllain e ka me një baba tjetër, motrën e ka me një tjetër, domethënë janë duke vuajtur dhe atë krizën, edhe krizën e familjes se sot në kohën moderne, individi i jepet më shumë rëndësi vetvetes dhe luma ai që gjen ekuilibër që edhe ta ruaj edhe familjen, edhe të jetë i lumtur. Po kjo kriza, edhe që ndodh edhe familjeve, dhe ndarjeve, dhe divorceve të shumta që ata mund të rinë vetëm një vit edhe ndahen pasaj, kjo ka sjell edhe krizën edhe që ata të mos besojnë dhe kanë krijojnë lidhje shumë të shkurtra, do të thënë të rinjt me njëri tjetrin, sepse shpesh lidhjet e gjata dhe lidhjet e mira harmonike sjellin lumturi në jetën e njerëzit, sepse të bëjnë të jesh i qetë, ta bësh punën më me frymëzim, të krijosh një familje, të lindësh një fëmijë, të mundohesh ta rrisë sa më mirë. Bravo, jap se familja është në thelb, është në qendër dhe nuk është një element që ne po trajtojmë sot. Po, të rinjt e sot po e vuajnë, janë duke vuajtur këtë gjë, të rinjt e sot. Që pa familjen është e vështirë që njeriu të jetë i lumtur. Pa qytetin është shumë e vështirë që njeriu të jetë i lumtur. E natyrisht pa këtë vetë përmbushje në dimensionin shpirtëror. Po dhe ata s'kanë më besim, te lidhja nuk kanë besim dhe i prishin lidhje me njerë. Problemet kërësore që qojnë dhe drejt divorcit, dhe drejt praktisës e fëmijëve, dhe drejt ëndrave dhe aspiratave të gabuara të rinjve në Evropë perëndimore dhe në Amerikën Veriore, është pikërisht idealizimi i suksesit. Idealizimi vendosja një kulti më vere, paras, pushtetit. Edhe kemi braktisur njeriu duke mos e parë më atë si qëllim të fundëm. Njeriu është qëllim. Një prej gjërave që doli të insert, në insert është fakti që në botën e modernizuar, një problem i madh që ka me të rinë dhe me fëmijën sidomos është izolimi i fëmijëve nga mjedisi social. Pra, do të thonë jeton një shoqëri ku nuk ka më mjedis social. Fëmia detyrohet mbyllet në telefon apo në kompjuter dhe e shpenzon gjithkohon në mënyrë të vetmuar dhe prodhon fëmijë pa ambicie, pa motivacion, pa energji për të ecur, për të pasur një projekcion për jetën e vet. Dhe gjitha kjo si duket, mendojnë, është një prej arsyeve pse rezultojnë në nivel të ullët, lumturie, vendet perëndimore ndryshe nga çështja mesatare e gjithë popullsisë. Aliaj, se ke edhe eksperiencën e fëmijëve tu, si të duken të rinjt? Po, unë në fakt, nga sa në lidhje me të rinjt, pakrejësia të këtë rinjt nuk është, do më thënë, njëta pakrejësit në të gjitha shtresat e të rinjt, do më thënë, kategorive të ndryshme të, në shtresat, kategorive të ndryshme, se ka të rinjt që kanë interesa, ka të rinjt që s'kanë interesa fare, ka të rinjt që kanë talent, ka që s'kanë talent, e pa fundësi, do më thënë, kategorish, që ndryshojnë edhe pakrejësia, është e ndryshme. Unë për shumë me vajzën time. Vajzën ime thotë këtë vit do i përstenan zjedhjet. Ka një shqicimi dhe ka një pas vit e këtë bretë. Pak të me sa më komunikohet vajzën ime, më shumë që dhe vetët, do më dhe që janë fëmi shumë të edukuar që në të dojnë, do kanë interesa, do më dhe absolutisht shumë të mëdha nga pjesa tjetër, edhe duket që pak nga që fare edhe nga situata politike, praktikisht në Belgjikë. Pra, në këtë e fundit, para dy ditë që bom, më tha që nuk di për çfarë të votoj, sepse do këtë për herë të parë. Edhe ka që një mendon që do votoj partin në komuniste, sepse në partisë komuniste, ka në efekte me faktor kulturor që ajo ka presë shumë me subsidet që jepen për kulturë, ndërko që të djathët liberal dhe të djathët thonë që ne kulturën do të ndërpresin fare, do më thonë subsidet edhe
investimet për kulturën, se kërë shofin ata, edhe është vërtet kjo gjë, në fakt, partia që është në pushtet, nuk do t'i japë jasë lekë për kulturën në Belgjikë po flasin. Mund të duket absurde, për është këtë të. Që të rritë, nuk, të kësaj kategorie, për shumën, nuk duon të votojnë më partijet pushtetet dhe partijet tjera që të liberale dhe të qëndrës. Po shkete radikalet. Nesë. Një e rezikshme po frynë në të gjithë botën. Po, Mile. Po, normal, normal, sepse ne jemi i brezë që shkatrumë dhe i solëm një munges, dhe gjithka që po bëjmë edhe lufta, është e brezë i tonë. Jo, jo, nuk po them që nuk ka arsye, se... Nuk po them që nuk ka arsye, është diskutim shumë... Ka arsye pa fund, po, sigurisht. Atëre... Dhe kjo është një gjithë që po ndodhë për ditë në Europë, partit radikale, ande këtë ndej, po fitojnë gjithë ande. Absolutisht. Po, të dyja ekstremet. Po, të dyja, të dyja. E kita që e djata ekstreme nuk ofron asgjë për kulturë. Nuk ka në programin e vetë asë një loj projekti që të mështesin. Kurse ekstremi i majtë është shumë kulturor. Edhe shumë identitar. Komunistët e ka takti për të rrë, po nuk bëjnë, mund t'ja thua është vajtë. Varet që apo ku vizoni me kulturë, burdhëmi, se më betë majtët që kanë njerës të kulturës e djathët që kanë njerës të antikulturës. Po, mi mëra, është i kontekstit të ajo, nuk është diskuti politikë, këthemi dhe lukturia, Mile. Po, tani, ajoni, po të shqipëm majtën letë. E djathë. E bëm njerë tjetër, flasim për ideologjit njerë tjetër. Shikone, unë shok të gjë, do më dhëmë, kam punë edhe unë gjithashtu me të rinjë, si pedagog, prej shumë e shumë vitesh, edhe kam një 15 vjetë që mere me të rinjë, si me dhëmë, në universitet. Edhe shok këtë gjënë që të rinjë janë shumë pak të përfshirë në politikë, shumë pak të interesuar për opcionet politike, sepse janë të bindur që politika su ofron asgjë. Plasë pak të më për politikë në Shqipëri, po në fund fundit, vjetë re edhe pak të nga studimet, vjetë re që marim pjesë shumë pak politike edhe në vëndet tjera, në vëndet demokratike, mera dhe mera. Shumë pak. Pra marim shumë pak, janë kategoria që merë pjesë më pak në zgjedhje, po themi. Tani pse? A është e vërtet që nuk ka opcione politike për të rinjtë? Mua më rezulton që në shumicën e rasteve kështu është. Nuk ka. Nuk ka. Dhe nuk ka lidhe shumë e majta apo e djatha këtu, në përgjithsi nuk ka opcione për të rinjtë. Nuk ka platforma, nuk ka mendim të theluar dhe reflektim se çfarë tamam mund të angazhoj të rinjtë, t'i bëj ata të interesohen, pikërisht një platformë që t'i bëj të ecin për para e zhvillohen me ato interesat që kanë, në një të ardhme më të mirë e kështu me radhë. Nuk ka. Dhe duke mos pasur të rinjtë zhvillohen një qasje cinike ndaj pushtetit, ndaj partive, ndaj politikës, dhe përndaj së marim pjesë, përndaj thonë, mos më folë për politikë. Mua, dhe këtu për rëfej, dhe më thënë me që jemi në këtë rast, më është dashur që të mere me të rinjtë edhe politikisht tani, sepse kam një angazhim timin në një forcë politike. Ku po angazhohet është, Mile? Po mund të atëm pa tjetër, Partia Social-Demokrate. Okej. Dhe kam pozicionin e sekretarit organizativ, partisë edhe në këtë kuptim më duhet që të merem me të rinjtë edhe të gjejmë mënyra për t'i motivuar. Nuk duhet flasë më shumë për këtë sepse e di që nuk është emisioni për këtë çështje, nuk dua fare të dal jashtë konteksti, por thjesht po them që kam ndeshur këtë problemin, sigurisht që e ndeshin edhe të gjithë tjerët, për të motivuar të rinjtë që të marrin pjesë. Unë do isha e gëzuar që të rinjtë marrin pjesë edhe me parti që janë ndryshe situash me alternativa. Patjetër, kjo do ishte keq, fakti që nuk përfshihen është në këtë vështrimin tim e keqja më e vogël, e keqja më e madhe është që sipas me gjithmonë që përfshihen dhe po shkojnë drejt ekstremeve, siç është për shembull rasti që na tregoi që na tregoi Alia. Janë më të dukshme, janë më të prekshme dhe në një farë mënyrë japin një alternativë pa çka se populiste në një farë kuptimi. Patjetër. Por është më me kapshëm për ta. Nuk është vetëm, është kjo përdo të shetash. Nëse doni të apin politiko e një këtë historinë e quale, ta vazhdojmë, po, historia nuk është, historia që ka një zhvillim shumë të madhë nga... E djata është më e mirë se majta, nuk do përmë të diskutim të një. Jo, po, qiko, ju nuk në gjuat që po thoja. Po e thatë, së të pak të parë. Unë po e thamë, jo, unë i thash Bertit, që nuk mund të themi që e majta... E majta i kulturalizon njërësit më mirë se sa e djata. Pase thasin. Këto i thash. Aji nuk tha këtë gjë, aji tha që farë përdo dhe atje, që atje nuk ka përgjime për kulturë. Ka një zhvillim shumë të madhë, ndaj, tash e quajtës, tash e quajtës. Ska minuta, ka mbaruar. E ka mbaruar. Demokraci liberale në botë.
Po pra, krizë. Ka një zhvillim shumë madh, krizë. Edhe kjo vjen si rëdhë. E diskutojmë në një mision tjetër, dakord, jam tema shumë aktuale, si për ekstremet, si për demokracinë, si për luftrat, nuk është se jemi duke jetuar kohën më të mirë në globalisht. E vlen të ndajmë edhe këto reflektime. Gjithsesi, kaq ishte sot për lumturinë. Alia, faleminderit që ishe me mua. Mersi. Faleminderit Mile, Petro, faleminderit Mërtiri, Pastor. Ne shihemi nëse mbrëmë në orën 21 në Open 24, si gjithmonë. Natë mirë. Autorët e raportit për lumturinë globale 2024 argumentojnë se brezi i ri ndihet më pak i lumtur se të moshuarit dhe përgjegjëse për këtë situatë të pakëndshme ata bëjnë kryesisht mediat sociale. Po sipas raportit në fjalë të rinjt në Amerikën e Veriut dhe Europën Perëndimore janë më pak të lumtur se ata që jetojnë në Afrikën subsahariane dhe Europën Lindore. Ky fakt dëshmon se të mirat materiale nuk janë gjithmonë të lidhura me lumturinë. Për profesorin Vivek Marty, kirurg i përgjithshëm amerikan, ti lejosh fëmijët të përdorin mediat sociale është si t'u japësh atyre barna që nuk janë provuar të sigurta. Raporti botëror i lumturisë 2024 zbulon se rënja e prosperitetit mes njerëzve nën 30 vjeç ka shtyrë SBA-n jashtë 20 vendeve më të lumtura, ndërsa profesori amerikan paralajmëron se e njëjta tendencë pritet të mbizotërojë edhe në Europën Perëndimore. Për doktor Vivek Marty, këto gjetje janë një këmban për të rinj që po luftojnë fort me problemet si në SBA, ashtu edhe në pjesën tjetër të botës. Britanikët nën 30 vjeç u renditën në vendin e 32 në renditjen e raportit botëror të lumturisë pas Moldavisë, Kosovës dhe madje El Salvadorit, i cili ka një nga normat më të larta të vrasjeve në botë. Në të kundërt, britanikët mbi 60 vjeç hynë në top 20 brezat më të lumtur në botë. Në të njëjtën kohë, SBA ran 8 vende në renditjen e përgjithshme të lumturisë, në vendin e 23, por kur u pyetën vetëm ata nën 30 vjeç, SBA u rendit në vendin e 62 pas Guatemalës, Arabi Saudite dhe Bulgarisë. Nëse do të merreshin parasysh vetëm pikpamjet e njerëzve të moshës 60 vjeç e lartë, SBA do të ishte vendi 10 më i lumtur. Sipas profesor Vivek Marty, adoleshentët amerikan kalojnë pothuajse 5 orë në ditë në mediat sociale dhe 1/3 qëndrojnë sërish zgjuar duke shfletuar mediat sociale deri në mesnatë. Ulumtimet e mëparshme kanë arritur në përfundimin se adoleshentët dhe të rinj që raportojnë kënaqësi më të madhe nga jeta fitojnë nivele dukshëm më të larta të ardhurave më vonë në jetë. Atëherë, kjo ishte për rinin. Çfarë të binte më shumë në sy? Të rinjtë në Amerikën e Veriut dhe Europën Perëndimore janë më pak të lumtur se ata që jetojnë në Afrikën subsahariane dhe Evropën Lindore. Kjo çrnuj tek ideja pastorit, pra, që mund të jesh i varfër dhe i lumtur. Shikoni, unë po ju them, shiko, çista e lumturove pastorin. Mos zvoglot, lutem pa dashje gjëra që unë thash. Unë po ju them, thjesht të ngrita topin pastor, tash. Falenderoj shumë, falenderoj shumë. Po unë po ju them këtë që ndërsa u thoi në Amerikën Veriore, u thoi në Perëndim të Evropës, shikoi gjithnjë më pak të rinj të lumtur. A dini pse? Sepse kjo kultur postmoderne ka idealizuar paran dhe suksesin mbi gjithçka. Për këtë arsye, shumë të rinj, të cilët presupozonin që menjëherë sa dilin nga bankat e shkollës ose do të ishin shpiksa, do të shpiknin një makineri edhe do të bëheshin brenda javës supermilioner, ose do të shpiknin një Facebook ose një aplikacion dhe kjo do të shndronte ata në inovator të teknologjisë së aplikuar të rrjeteve sociale dhe kjo do t'i bënda ata të pasur. Dhe duke ecur me këmbën tokë, shikojmë që suksesi dhe paraja nuk u gjenë rrokan ashtu siç e kishin idealizuar ata veten e tyre në raport me paranë. Nëse do t'i kthejmë pak Shqipërisë, shumë shkurt. Fatkeqësisht kemi ndërtuar një brez të ri kafenesh dhe rrjetet sociale. Në kohën kur ne kemi qenë të rinj, qyteti ka qenë i mbushur me fusha sporti.
Në çdo lagje ka pas fusha sporti në Tiranë, qyteti ku unë kam lindur. Kudo, që nga shkolla bashkuar, dhe kisi invjetori, dhe një kombinat, në çdo lagje. Po shkojnë dhe këta në palestra, po shkojnë, ka në qinë gjëra tjera, po shkojnë. Unë po ju them këtë, fokusi, nuk po ju citoj idenë e shëndrimit një jetë alternative me sportin, me rekreacionin, duke paguar para në për biznese, që janë palestrat në për podrume, apo në për ambjendet mbyllura. Unë po ju them, njeriu dëshiron të jetë i lirë në botën të cilën ai dëshiron ta shijoj, ta jetoj. Lava makinën dje, e nxora sot, u mbush me shi se pati shi sot, një pjesë mirë ditës, e nxora nga garazhi për të ardhur këtu. Ishte mbuluar makina me dhe, sepse jetojmë fatkeqësisht në një qytet që është 4 herë më i ndotur nga maksimumi i nivelit të ndodhjes. Tani sa i lumtur është një person që jeton në një qytet ndotur, një qytet pa fusha sporti, një qytet që është mbush plot me kafene, edhe po, një qytet ku të rinj shohin vënë një qytet të lumtur për atë rinj. Po pra, jetojnë mes natyrës, jetojnë mes natyrës bio. Bëjnë sport në natyrë. Ushqehen me produktet që mbjellin aty ke baçja e vet. Dhe nuk kanë idealizuar si europianët apo amerikanët veriorët ideologjinë e suksesit. Ti ishte kështu do ishte Europa që shkonte në Afrikë dhe jo Afrika që vinte në Europë zotri. Po po shkon, se po shkon. Nuk po dinë si të ndalojnë ardhjet e afrikanëve në Europë. Nuk po dinë çfarë të bëjnë, po i sjellin në Shqipëri. Po sepse Italia po i sjell në Shqipëri e çfarë nuk po bëhet me marrëveshje. Do ishte ndryshe, hajde shkojmë gjithë në Afrikë nëse janë kaq të lumtur, nëse është kaq e thjeshtë. Mila. Jo, ndoshta është për të marrë se nuk mërisi. Po, është mbase për ta marrë me pak rezervë atë gjetjen që të rinjtë në Afrikë që ngjen më të lumtur se sa këta në Europë ose në Amerikën e Veriut, po themi, pra në vendet e zhvilluara industriale me radhë me radhë. Po janë pyetur ata, janë pyetur ata, nuk është se po janë pyetur. Nuk është se shikoj, janë pyetur ata. E vona unë këto në këtë tryezë. E jo, pa tjetër, po do të marrim një rregull, po mundomi të kuptojmë pse. Ne kemi nga njëra anë një sondazh, pra kemi ose një studim dhe kemi nga ana tjetër fakte. Fakte që i tha me drejt Eni që domthonë nga është lëvizja, nga Afrika në Europë, po nga Europa në Afrikë. E kemi nga Afrika në Europë. Jo, për çfarë? Që një jetë të mirë. Ndoshta Klementin këto nuk kanë pra. Nga më fal, Elgjys. Nga ikin këta njerëz. Këta ikin nga luftra, ikin nga uria, ikin nga mungesa e ujit, ikin nga mungesa e kujtun e strehimit, nga smundje që nuk shrohen dot. Ata kanë lloj-lloj problemesh dhe si mund të jenë ata kaq të lumtur tani me gjithë këto mungesa? Se kjo është ajo pikpyetja e madhe, domethënë. E nëse janë kaq të lumtur, pse sërin aty ku janë? Kuptoj pyetjen, nuk do të kemi. Dhe Evropa lindore, Afrika subsahariane dhe Evropa lindore. Sepse ne nuk mund të përdorim të njëjtin, për shembull, kur flasim për shqiptarët, pse ikin shqiptarët se janë të lumtur? Se do duhet të thoshim se edhe këta tanët ikin, pra edhe shqiptarët. Ka një gjë që besoj unë mapat se duhet parë dhe se si është organizuar studimi, po domethënë besoj unë ata masin edhe motivacionin, optimizmin etj. Ata janë të lumtur edhe për faktin që s'ka gjë, unë do emigroj dhe do e realizoj. A mirë, do jenë, në qofë se janë ko... Të qenjet i lumtur, besojnë, është tjetër gjë nga qenjet... Në qofë se janë lumtur për eksonin e tyre si klandestin, në Shqipëri, tjetër historie. Të rinë ka edhe një problem në... Nuk e se këte mora për shumë, po duhet të këtë që... Dhe më thanë, tazëm, unë shofë fëmijët se kishte një gjendje më rëndësishme ndonë në paktën që më fal, vetëm nëse pa të në prelinj. Për shembull, mendoni pak se si po i tmerrojnë shqiptarët ose të tjerë njerëz që duan emigrant që duan të shkojnë në Angli. Po. Po i dekurajojnë duke thënë të shkonin në Ruanda. Po ishte vendos ligj, jo, u vendos ligji. U ka vendos, pra vendos. Në parlamentin britanik. Po, patjetër, kështu është. Por po tmerrohen nga kjo. Pse? Se po shkojnë në një vend ku njerëzit janë të lumtur? Po jo, pra, se po shkojnë në një vend ku jeta është e tmerrshme. Dhe e din që s'kanë asnjë shans për të lumtur. Kështu që prandaj po ju them që duhet ta shohim pak me kujdes sport. Kjo varet nga optimizmi mendor. Jeta është sipas standardeve tona pra. Jeta ti është të mëshme sipas standardeve tona. Kjo është ky diferencimi. Po sipas standardeve tyre atje, ata janë përgjithë janë të lumtur. Nuk e krijuam ne sondazhin. Po pse duan vinë në Europë? Nuk e krijuam ne sondazhin. Po natyrisht pra po një jetë të mirë. Sondazhi nuk shpjegohet atë. Se ti je idealizuar pra. Se ti mund të jesh i lumtur dhe familjen tënde dhe pastaj tamam do që të lëvizësh, po të rinë sot pakton edhe në botën e qytetëruar. Është edhe Europa lindore. Janë duke vuajtur edhe atë pjesën që shumica prej tyre tani, siç ndodh, domethënë në gjithë vendet e zhvilluara që i kanë edhe prindërit e ndarë. Dhe për shembull, takoj shpesh të rinj prej vajzës time dhe kudo që pyet,
Shumica gjithë thonë, vllajën e ka me një baba tjetër, motrën e ka me një tjetër, do me thënë, janë duke vuajtur dhe atë edhe krizën e familjes, se sot në kohën moderne, individi i jepet më shumë rëndësi vetë vetës, dhe luma i që gjenë e kuj liber, që edhe ta ruaj edhe familjen, edhe tjeti lumëtur. Po kjo kriza, edhe që ndodhë edhe familjeve, dhe ndarjeve, dhe divorceve të shumëta, që ata mund të rinë vetëm një vite dhe ndajnë pasaj, kjo ka sjellë edhe krizën edhe që ata të mos besojnë dhe kanë krijojnë lidhje shumë të shkurtra, do me thënë të rinjt me njëri tjetrin, sepse shpesh lidhjet e gjata dhe lidhjet e mira harmonike sjellin lumturi në jetën e njeriut, sepse të bëjnë të jesh i qetë, ta bësh punën më me frymëzim, të krijosh një familje, të lindësh një fëmijë, të mundohesh ta rrisësh sa më mirë. Bravo, jap se familja është në thelb, është në qendër, dhe nuk është thjesht një element që ne po trajtojmë sot. Po, të rinjtë sot po e vuajnë, janë duke vuajtur këtë gjë, të rinjtë sot. Që pa familjen është vështirë që njeriu të jetë i lumtur. Pa qytetin është shumë e vështirë që njeriu të jetë i lumtur. E natyrisht pa këtë vetë përmbushje në dimensionin shpirtëror. Po dhe ata s'kanë më besim, të lidhja nuk kanë besim dhe i prishin lidhje me njerë. Problemet kërësore që qojnë dhe drejt divorcit, dhe drejt praktisës e fëmijëve, dhe drejt ëndrave dhe aspiratave të gabuara të trinjve në Evropë përëndimore dhe në Amerikën Veriore, është pikërisht idealizimi i suksesit. Idealizimi vendosja një kulti më vere, paras, pushtetit. Edhe kemi braktisur njeriu duke mos e parë më atë si qëllim të fundëm. Njeriu është qëllim. Një prej gjërave që doli të insert, në insert është fakti që në botën e modernizuar, një problem i madh që ka me të rinë dhe me fëmijën sidomos është izolimi i fëmijëve nga mjedisi social. Pra, domethënë jeton një shoqëri ku nuk ka më mjedis social. Fëmija detyrohet mbyllet në telefon apo në kompjuter dhe e shpenzon gjithkohon në mënyrë të vetmuar dhe prodhon fëmi pa ambicje, pa motivacion, pa energji për të ecur, për të pasur një projekcion për jetën e vetë. Dhe gjitha kjo si duket, mendojnë, është një prej arsyeve pse rezultojnë në nivel të ullët, lumëturie, vendet perëndimore, ndryshe nga çështë mesatare gjithë popullsisë. Aliaj, se ke edhe eksperiencën e fëmijëve tu, si të duken të rinjt? Po, unë në fakt, nga sa në lidhje me të rinjt, pakrejësia të këtërin nuk është, do më thënë, njëta pakrejësit në të gjitha shtresat e të rinjt, do më thënë, kategorive të ndryshme të në shtresat, kategorive të ndryshme, se ka të rinjt që kanë interesa, ka të rinjt që s'kanë interesa fare, ka të rinjt që kanë talent, ka që s'kanë talent, e pa funësi, do më thënë, kategorish. Që ndryshojnë edhe pakrejësia, është që ndryshme. Unë përshumë me vajzën time. Vajzën ime thotë këtë vit do i përshme në zjedhjet. Ka një shqecimi dhe ka një pas dhvit e kikë bretë. Pakën me sa më komunikohet vajzën ime, më shoshet e vetët, do më dhe që janë fëmi shumë të edukuar që litë dojtë, do kanë interesa do më punë absolutisht shumë të mëdha nga pjesa tjetër. Edhe duket që pak nga që fare edhe nga sotë politike, praktikisht në Belgjikë. Pra, në këtë e fundit, para dy ditës që bom, më tha që nuk di për qëfar të zëtoj, sepse do këtë për herë të parë. Edhe ka që njim mendon që do votoj partinë në komuniste, sepse në partisë komuniste ka në efekte me faktor kulturor që ajo ka kres shumë me subsidet që jepen për kulturë, ndërko që të djathët liberal dhe të djathët të thonë që ne kulturën të ta ndërpresin fare, të më thonë subsidet dhe investimet për kulturën, se të e shofin e ta, edhe është vërtet kjo gjë, në fakt, partia që është në pushtet, nuk do t'japi asnjë lek për kulturën këtu, në Belgjikë po flasim, mund të duket absurde, për është këtë të. Që të rritë të kësaj kategorie, për shumën, nuk duon të votojnë më partijet pushtetet dhe partijet tjera që të liberale dhe të qëndërës. Po shumë të radikalët. Një e rezikshme po frynë në të gjithë botën. Po, Mile. Normal, sepse ne jemi i brez që shkatrumë dhe i solëm një munges, dhe gjithka që po përnë edhe lufta, është e brez i tonë, Jo, nuk po them që nuk ka arsye, se
Nuk po them që nuk ka arsye, është diskutim shumë i gjerë. Atëre, dhe kjo është një gjë që po ndodh përdit në Europë. Partitë radikale andej ndej po fitojnë gjithandej. Absolutisht. Po, të dyja ekstremet. Po, të dyja. Ekipa që e djatha ekstreme nuk ofron asgjë për kulturë. Nuk ka në programin e vet asnjë lloj projekti që të mbështesin. Kurse ekstremi i majt është shumë kulturor. Edhe shumë identitar. Varet çapu kuvizoni me kulturën burrëne, se mohbet majtët që kanë njerëz të kulturës, se djathtët që kanë njerëz të antikulturës. Po më marr shikon tekstin tani. Nuk është diskutim politik ky, kthehemi te lumturia. Mile. Po tani, ajo nisi ta shikojmë majtën let e djathtë. E bëm njëherë tjetër flasim për ideologjinë njëherë tjetër. Shikoni, un shoh këtë gjë, domethënë kam punë edhe un gjithashtu me Trin si pedagog. Prej shumë e shumë vitesh, edhe kam një 15 vjet që merrem me të rinjtë, si më thonë, në universitet. Edhe shoh këtë gjën që të rinjtë janë shumë pak të përfshirë në politikë, shumë pak të interesuar për opsionet politike, sepse janë të bindur që politika s'u ofron asgjë. Flas pak të për politikën në Shqipëri, po në fund fundit vjet re edhe pak të nga studimet vjet re që marrin pjesë shumë pak politike edhe në vendet tjera, vendet demokratike me radhë me radhë. Shumë pak. Pra marrin shumë pak, janë kategoria që merë pjesë më pak në zgjedhje, po themi. Tani pse, a është e vërtet që nuk ka opcione politike për të rinjtë? Mua më rezulton që në shumicën e rasteve kështu është, nuk ka. Nuk ka. Dhe nuk ka lidhje shumë e majtë apo e djathta këtu, në përgjithësi nuk ka opcione për të rinjtë. Nuk ka platforma, nuk ka mendim të thelluar dhe reflektim se çfarë tamam mund të angazhoj të rinjt, t'i bëj ata të interesohen, pikërisht një platformë që t'i bëj të ecin përpara e zhvillohen me ato interesat që kanë, në të ardhmen më të mirë e kështu me radhë. Nuk ka. Dhe duke mos pasur të rinjt zhvillojnë një qasje cinike ndaj pushtetit, ndaj partive, ndaj politikës dhe prandaj s'marrin pjesë, prandaj thonë mos më fol për politikë. Mua, dhe këtu për rëfej, do më thënë me që jemi në këtë rast, më është dashur që të merë me të rinjtë edhe politikisht tani, sepse kam një angazhim timin në një forcë politike. Ku po angazhohet është, Mile? Po mund të them pa tjetër, Partia Social-Demokrate. Okej. Dhe kam pozicionin e sekretarit organizativ të partisë, edhe në këtë kuptim më duhet që të merë me të rinjtë edhe të gjejmë mënyra për t'i motivuar. Nuk do të flasë më shumë për këtë, sepse e di që nuk është emisioni për këtë çështje, a nuk dua fare të dal jashtë konteksti, por thjesht po them që kam ndeshur këtë problemin, sigurisht që e ndeshin dhe të gjithë tjerët, për të motivuar të rinjtë që të marrin pjesë. Unë do isha e gëzuar që të rinjtë marrin pjesë edhe me parti që janë ndryshe, si thua, me alternativa. Patjetër, kjo do ishte keq, e fakti që nuk përfshihen është në këtë vështrimin tim e keqja më e vogël, e keqja më e madhe është që si pas me gjithmonë që përfshihen dhe po shkojnë drejt ekstremeve, si që është për shumë lë rasti që nga tregoj sepse ekstremet janë më të dukshme, janë më të prekshme dhe në një farë mënyre japi një alternativ pa çka se populiste në një farë kuptimi. Pa tjetër, por është me kapshme për ta. Nuk është vetëm, është kjo përdojtë se doni ta bëjmë politiko e një të historinë e qualit ta vazhdojmë, po historia nuk është, historia është kjo ka një zhvillim shumë të madhë nga... E djata është më e mirë se majta, nuk do bëjmë të diskutim tani. Jo, po, shiko, ju nuk në dëgjua, që po thoja? Po e tha, që të pas të parë? Unë po e tha, jo, unë i thash Bertit, që nuk mund të themi që e majta... E majta i kulturalizon njerëzit më mirë se sa e djata. Pas e thasin. Këto i thash. Ai nuk tha këtë gjë. Ai tha çfarë po ndodh atje? Se atje nuk ka përgjigje për kulturën. Ka një zhvillim shumë të madh ndaj tash e quajtur. Ska minuta, ska minuta. Ska minuta, ka mbaruar. E ka mbaruar. Demokraci liberale në botë. Po pra, krizë. Ka një zhvillim shumë madh, krizë. Edhe kjo vjen si rëdhë. E diskutojmë me një mision tjetër, dakord, janë tema shumë aktuale, si për ekstremet, si për demokracinë, si për luftrat, nuk është se jemi duke jetuar kohën më të mirë në globalisht. E vlen të ndajmë edhe këto reflektime. Gjithsesi, kaq ishte sot për lumturinë. Alia, faleminderit që ishe me mua. Mersi. Faleminderit Mile, Petro, faleminderit Mërtiri, Pastor. Ne shihemi nesër mbrëmje në orën 21:00 në Open News 24 si gjithmonë. Natë mirë.